Fondi Monetar Ndërkombëtar në mbyllje të misionit 2 javor në Shqipëri ka ripërsëritur kërkesën për të ndaluar projektet me partneritetin publik-privat. Përfaqësuesja e FMN-s për Shqipërinë, Anita Tuladhar, pranoi mosmarrveshjet me qeverinë në lidhje me këtë çështje, ndërsa tha se ofertat e pakërkuara mbartin shumë rrisje për buxhetin. Në lidhje me praktikat e partneritetit publik-privat, procesi duhet të jetë transparent dhe i studiuar. Ne jemi të përqendruar më shumë tek procesi dhe në përzgjedhjen e projekteve të duhura. Duhet vlerësimi i alternativave dhe i ndarjes së rrisjeve. Qeveria të mos marrë më shumë rrisje se ç'duhet dhe në rastet e propozimeve të pakërkuara, qeveria merr më shumë kosto. Ajo duhet të bëjë analizë të mirëfillt. Misioni i FMN-s kishte disa rekomandime për qeverinë shqiptare dhe për të përmirësuar aktivitetin ekonomik në vend. Proceset kyçe janë çuarja përpara e konsolidimit fiskal, rritja e efikasitetit të shpenzimeve dhe investimeve publike, fuqizimi i kuadrit institucional për mbikëqyrjen bankare dhe zgjidhjen e kredive në standard dhe heqja e pengesave në mjediset e biznesit, investimeve drejt reformave në gjyqësor dhe kundër korrupsionit. Por duhet të shihen me vëmendje dhe detyrimet e prapambetura dhe të vijojë puna për mjedisin e biznesit që të jetë më atraktiv. Niveli borxhi gjithashtu vijon të jetë i lartë. Nisja e aplikimit të TVSH-s për bizneset që kalojnë xhiron prej 2 milion lekësh, Fondi Monetar Ndërkombëtar e shesi një barr për administratën tatimore. Për aplikimin e TVSH-s e kemi shprehur që ulja e pragut është një hap i mirë, sepse do të stërmundoj administratën tatimore duke i shpërqendruar punën e saj në rritjen e të ardhurave. Rritja ekonomike e Shqipërisë vlerësohet rreth 3.9% për 2017 dhe vetëm 3.7% për 2018. Një ulje kjo e ndikuar kryesisht nga përfundimi i investimeve madhore, si TAP apo Devolli. Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në Ekopolitik. Fondi Monetar Ndërkombëtar deri disa muaj më parë partneri kryesor i qeverisë për sa i përket financave, por dhe ekonomisë, dha disa mesazhe të rëndësishme në mbyllje të misionit të radhës, ku qëndroi gati 2 javë në Tiranën zyrtare. Doli kundër nismave të qeverisë për sa i përket projekteve të partneritetit publik-privat në kuadër të programit 1 miliard euro për infrastrukturën, ndërkaq që u shpreh kundër edhe përfshirjes biznesit të vogël në skemën e tatimit mbi vlerën e shtuar. Një pritet ty në fuqi nga 1 prilli. Janë pikërisht të çështje disa nga ato që janë zhndruar në debatin politik të ditës. E sigur mos mjaftonte kjo, po ditën e djeshme Dhoma Amerikane e Tregtisë publikon indeksin e biznesit ku konstaton një përkeqësim të situatës dhe evidenton disa faktorë, siç është niveli i lartë i taksave, informaliteti, mosgjetja e një stafi të kualifikuar, por edhe problemet me monopolet dhe konkurrencën në treg. Realisht si gjendja e ekonomisë sot, bëhet fjalë për një debat politik me akuza dhe kundërakuza, apo në finale janë qytetarët ata që janë në fokus dhe të gjithë janë të shqetësuar për gjendjen e tyre. E për t'i dhënë një përgjigje kësaj pyetje, por edhe për diskutuar mbi ndikimin e reformave që qeveria Rama 2 po ndërmerr në ekonomi, un kam sot në studio zotin Ervin Bushati, deputet i Partisë Socialiste, antar i Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave. Mirë se erdhe, kënaqësi. Faleminderit. Fatbarda Kadiush, pjesë e diskutimit sot me ne, është deputet e Partisë Demokratike, antar e Komisionit Parlamentar të Ekonomisë dhe Financave. Mirë se erdhe. Adrian Civici, kam kënaqësinë ta kem mbrëmjen e sot me pjesë të diskutimit në Ekopolitik, është presidenti i Universitetit Evropian të Tiranës, bashkëpunëtori i emisionit. Mirë se erdhe zoti Civici, kënaqësi gjithmonë. Kam pjesë të diskutimit mbrëmjen e sotme dhe Mateo Spaun, është dekani i Universitetit Luarasi. Mirë se erdhe Mateo. Mirë se u gjeta. Zoti Bushati, si keni lexuar mesazhet e Fondit Monetar Ndërkombëtar? Faleminderit, jam dakord verbatim me gjithë raportin dhe optimist në fakt sepse ka shumë nota pozitive. Dhe po ta kisha shkruar vetë nuk do isha kaq optimist, se mendoj më shumë për sfidat e qeverisë që janë prezente. E di besoj që je ndër të paktët që mendon me këtë sens pozitiviteti, shumë e kanë lexuar si, le të themi, si për herë të parë që FMN foli qartë. Nuk e di nëse e ke dëgjuar edhe këtë. FMN-ja është shumë e qartë. FMN-ja është partneri ynë kryesor, ashtu si dhe Banka Botërore, janë faktor stabiliteti dhe kanë ndihmuar shumë ekonominë shqiptare dhe financat publike patjetër, dhe në gjetjet e tyre japin mesazhe shumë pozitive për ekonominë shqiptare, flasin për rritjen më të lartë në rajon, në terma ekonomik, 3.9% 2017, 3.7% 2018, flasin për kondita financimi shumë të favorshme, flasin për një makro
parametra makroekonomik shumë të favorshëm dhe financa publike të menaxhuara mirë, flasim për eksporte që rriten, flasim për besimin në ekonomi që është në rritje, gjithashtu flasim për rritje të investimeve publike dhe të huaja, dhe mendojnë që në të ardhmen e afërt gjithmonë paraqitja, parashikueshmëria është pozitive. Patjetër që ka dhe sfida. PPP për shembull, nëse që të futemi direkte në temë, ajo cila kuptoj që lajm për ju bën lajm i keq. Jo, absolutisht. Ne për ne bëjmë lajm që të kemi gjëra sa më të mira për ekonominë, sepse në final jemi qytetarë. Unë di që lajmet e mira si janë lajme. Megjithatë, duhet kemi parasysh që këtu ka dhe 6 probleme tjera para PPP-ve. Do i marrim me radhë. Domethënë jep një përshtypje të përgjithshme, pastaj të kalojmë me radhë. Investimet publike dhe partneriteti publik-privat sipas FMN-s duhet të jenë në fokusin e qeverisë. Rreth parë duhet të jenë reformat strukturore, thuhet, në këtë moment që është mirë, asnjëherë mos humbet kjo momentum që kemi apo kjo inerci pozitive dhe të zbatohen reforma strukturore dhe të shkojnë më thellë, kjo është e para. E dyta kërkon që të kenë dhe vëmendje investimet publike, të hecet më shpejt, të mund të vazhdohet më shpejt me investimet publike dhe të kemi kujdes me PPP-t, sepse si në çdo vend tjetër mund të kenë rrisje, sepse patjetër ndikojnë me buxhetin. Kanë dhe një parim aty që për mendimin tim është pak i tepruar, kërkohet që tulet deficiti buxhetor nga 2 në 1% raport me GDP-n, po nuk ka ndodhur në asnjë vend të botës që deficiti buxhetor të shkojë 1% raport me GDP-n. Megjithatë, domethënë është shumë prudenciale, shumë e kujdesshme. Pra, e lexon me nota pozitive. Patjetër. Zonja Fatbardha, ju si e lexoni? Do duket sikur s'kemi lexuar të njëjtin raport, por në fakt kemi lexuar të njëjtin raport. Përveç fjalës ku shprehet që kemi një rritje ekonomike prej 3.9% të vitit 2017, po thoj se gjithë elementet dhe parametrat e tjerë ekonomikë që duhet konsiderohen për një zhvillim të qëndrueshëm ekonomi janë në ulje. Ju e nisët nga PPP-ja, por mendoj që një ndër elementet shumë të rëndësishëm është edhe borxhi publik. E kemi borxhin publik 72% sot që flasim, me kontabilizimin e këtyre projekteve PPP, ky mund të rrezikojë në 82%. Dhe kur themi rrezikon 82%, do të thotë që mund të kthehet nesër në një ngërç apo në një shkak shumë të madh për krizë ekonomike dhe financiare, dhe sidomos në momentet kur shteti do të jetë detyruar që të materializojë le të themi detyrimet e kushtëzuara të borxhit publik, ne do të kemi me të vërtetë një krizë ekonomike, do të jemi detyruar ndoshta që të marrim edhe disa masa madhore ose korrigjime të forta fiskale. Dhe nga ana tjetër, grafiku 4, lutem regjia, kemi edhe grafikisht e curinë e borxhit në vite, janë dhënat e Ministrisë Financave, po? Dhe sigurisht hapi i parë që duhet ndjekim është t'i bëjmë pjesë të borxhit real, t'i kontabilizojmë këto. Pra, je duke thënë, partneriteti publik-privat është në vetvete një borxh i cili nuk përfshihet në nivelin aktual të borxhit. Në 72% që ne themi. Në momentin që përfshihet. Ky është niveli i borxhit. Nëse regjia mund ta mundsoj edhe në plan të madh që të kemi mundësi ta diskutojmë, po ta shohim në 2015-ën, ka qenë 73.7%, janë dhënat e Ministrisë Financave, në 2016-ën 72.7%, fillon rënja në 2017-ën 69.1% dhe parashikimi për këtë vit është 68.8%. Je duke më thënë që në qoftë se do përfshiheshin dhe PPP-t, atëherë ajo rrezikon të kapitalizojë shumë. Po, këto janë të dhënat e Ministrisë së Financave, vetë Fondi Monetar Ndërkombëtar nxjerr shifrën prej 72%. Duke përfshirë ato, por po ta shikosh ka një rënje, ka një zbutje, në jemi futur në rrugën e konsolidimit fiskal. Ashtë kjo një shpresë të mos rrezikohemi nga ajo kriza e borxheve që ju thoni? Kur themi që kemi ulur borxhin dhe sipas grafikut që ju nxjerrni, nuk kemi përfshirë absolutisht projektin 1 miliard. Ky projekti prej 1 miliardësh automatikisht do të çojë borxhin e Republikës së Shqipërisë në 82%. Sigurisht tash ky mund të jetë një shkas. Dhe e fundit fare që lidhet përsëri po me projektet të PPP është pikërisht fakti, FMN-ja në raportin e saj paraprak e thotë qartë që Ministria e Financave apo Qeveria Shqiptare aktualisht nuk i ka kapacitetet për të bërë analizat mirëfillta për të ndërmarrë projekte të tilla. Do t'i marrim një nga një, lutem, edhe mos t'i ezaurojmë me radhë që në mënyrë që të kemi mundësi të japim gjithë informacionin. Grafiku numër 1, lutem, në LED, regjia me mesazhet kryesore që ka dhënë misioni i FMN-s për Shqipërinë. Zoti Civici, qeveria dhe mazhoranca e lexojnë me ton nota pozitive, opozita thotë që rrezikohemi nga kriza e borxheve. Si ekspert, si do ta shije? Po shikoj si ekspert, po sido që tjetë kur bëhet një vlerësim për ekonominë e një vendi apo financat e tij, asnjëherë nuk bëhet bardhëzi sepse fenomenet janë të lidhura. Fillimisht do doja që ta shikoja në sensin çfarë përfaqëson ky vlerësim dhe kjo analizë e FMN-s në këto momente.
FMN-ja është një institucion që nuk është se ka vetëm një recetë, si thua, është vetëm një formulë, po varet nga lloji i krizës, lloji i problemeve që ka një vend dhe ekspertiza që kërkon për një objektiv caktuar. Po mos shkojmë shumë larg, në 3-4 vitet e fundit kur ne e rikthyem FMN-n, qoftë në një marrëveshje detyruese, qoftë tani që jemi në marrëveshje konsultuese, në plan të parë ishte menaxhimi i borxhit me tendencë për të ulur, menaxhimi i deficitit buxhetor dhe stabiliteti i financave publike. Në asnjë nga marrëveshjet me FMN nuk ishte prioritare rritja ekonomike, investimet publike. Pra, në këtë sens, vlerësimi që bën FMN-ja në këto momente, në fokus të parë ka pikërisht menaxhimin e borxhit, mos shtimin e tij po vënë në tendencë ulse. Ato merret gjithmonë. Po, qartësimin e ekuilibrit makroekonomik, mos rrezikimin e realizimit të ardhurave. Po si është qeveria? Dakor, e kuptuam. Po për të lëshikuesit që ta kuptojnë, është mirë, ka dështuar, ja ka arritur me sukses si para. Në këtë sens, nëse për të vlerësuar një ecurinë e një ekonomie, po themi ka 10 tregus, vëmendja kryesore dhe FMN-s në këtë rast është për 4 ose 5 që lidhen me pjesën e stabilitetit financiar, me pjesën e menaxhimit borxhit dhe me pjesën e deficitit buxhetor dhe gjithë faktorët e tjerë që rrezikojnë këto 3 parametra kryesor. Po të ishte në një vend tjetër, fokusi mund të ishte vënë ke punësimi, mund të ishte vënë ke rritja ekonomike apo ke elemente të tjera të përmirësimit të infrastrukturës. E përmend edhe pjesën e rritjes ekonomike në fund që nuk reflektohet në ekonominë. Me këtë dua të them që radh parë duhet ta lexojmë si objektiv dhe si qëllim kryesor dhe pastaj të ndalemi qoftë ke pjesa e vlerësimeve, sepse në fund një rritje ekonomike e 3.9%, nuk është pak. Dhe natyrisht nëse ne në vazhdim do ta mbajmë të rritëm 3.5% e lartë, sepse ndoshta është e pamundur dhe për arsye ciklike të ekonomisë që të rish vazhdimisht në rritje, natyrisht që është pozitive. Por nga ana tjetër, shqetësimi dhe këtu duhet të insistojmë dhe ne, është i vazhdueshëm shqetësimi i FMN-s dhe i Bankës Botërore për kujdes me partneritetin publik-privat, me rritjen e borxhit në mënyrë direkte ose të fshehur, sepse ne mund të kemi një ulje të borxhit, natyrisht këtu ndikon dhe ulja e euros që e ul e vlerës euros që e ul në përqindje shërbimin e borxhit, kemi të pallogaritur borxhin privat që mund të jetë edhe më i madh dhe mund ndikojë, dhe njëkohësisht e marrim të mirëqen pra nuk janë shifra reale të borxhit këto që jep Ministria e Financave. Jo, reale janë. Jo, dakord, por nuk është situata reale e borxhit. Kjo shifër është borxhi sovran, pra borxhi direkt i qeverisë qendrore. Borxhi i qeverisë qendrore. Po pra, borxhi i qeverisë qendrore. Dhe prandaj jep Ministria e Financave. Nëse do ta shikojmë në kompleks, shqetësimi i FMN-s dhe i Bankës Botërore ka qenë që nëse juve i vini një emër partneritet publik-privat, që në fundit është borxh, sepse në finale ne do ta shlyejmë. Po më afat gjatë, natyrisht që kjo dështoi sasinë e borxhit. Dhe kur ju keni objektiv uljen e borxhit, duhet ta bëni këtë gjë. Dhe përmirësimin e parametrave fiskal, kjo ju rrezikon. Grafikun dytë lutem regjia, në led. Mateo, ti si je? Shiko, për ta vjuar pak edhe arsyetin e profesor Civicit, ka disa elemente që duhen sqaruar. Së pari, partneriteti publik-privat është borxh apo jo? Nga pikpamja e kontabilitetit, ose nga pikpamja e emërtimit, në EZA 2010, që është një libër sqarues, thot që nuk është borxh, por nga pikpamja e kontabilitetit është borxh. Pra, ndonë se nuk mundet të quhet borxh. Në fakt, nga pikpamja e hyrje dale. Të flasim për teleshikuesit, me të mos flasim për njëri tjetrin këtu. Flasim ata që na ndjekin. Duhet të shqetësohet dikush nga ky nivel borxhi dhe nga fakti që projektet e reja të qeverisë mund të rëndojnë më shumë. Po ta kthej kështu. Ju lutem. Okej. Ta bëjmë këtë marrëveshje. Po ta kthej kështu. Sipas FMN-s ka studime ku me borxh publik midis 65 deri 70%, për vendet në zhvillim borxhi është nën kontroll. Nga 70 deri në 100%, borxhi ka rreziqe të larta. Mbi 100% vendi i varfër është automatikisht i falimentuar. Pra, ne nëse aprovohet PPP-ja publik-privat, dalim qetësisht mbi 80%. Jo vetëm, por ndodh dhe një fenomen tjetër. Jemi në rrezik do. Të lutem, edhe një gjë tjetër. Kemi këtu PPP që edhe bashkitë po ndërmarrin, që është për te 1 miliard euros. Një shembull, Bashkia Tiranë ka në plan të marrë 400 milion euro PPP, pra e thënë ndryshe të marrë borxh, me firmën e Ministrisë së Financave për ndërtuar 17 komplekse shkollore. Kjo gjë... Edhe shkollo duan. Çdo gjë duhet, padyshim. Puna është me çfarë ndërton. Dhe
Kjo është në mënyrë direkte 4% shtesë borxh publik, që nuk është kontabilizuar. Pra ka riskje të shtuara këtu. Nuk vlen logjika, më vjen keq edhe nga pikpamja ekonomike. Po rrezikoni kaq shumë ekonominë me PPP dhe të ardhmen e brezave të tjerë? Tash një gjë. Nëse do ta kishim në Shqip, do ta lexonim vetëm 6 felitë e para, do ishin të qartë njerëzit dhe ndoshta s'do na ndiqnin se do ju dukej shumë mirë situata. Se të paktën kështu ka shkruar fëmijë. Jo, 6 felitë e para janë shumë të qarta. Tash edhe nga pikpamja ekonomike sa për kolegët. Të rreshtave, nuk është problemi qa... Po edhe në rreshta dhe mes rreshtave është pozitive. Okej, hajde do i diskutojmë. Edhe, tash më fal, nuk vlen kjo logjika që janë borxh gjitha, sepse nëse do merreshim vetëm si borxh, i bie që paratë nuk janë investuar fare në ekonomi. Ndërkohë që këto para që janë për PPP dhe sikur mos ktheheshin fare, janë pjesë e ekonomisë dhe pjesë e GDP-s. Kështu që dhe në raportin 1 me 1 prap nuk quhen borxh. Pra duke thënë që do investohen dhe do kthehen mbrapsht. Matematikisht nuk quhet. Do investohen dhe do kthehen mbrapsht. Dhe sikur mos kthehen mbrapsht, gjithë pjesa që hidhet futet te GDP-ja. Kështu që nuk mund të rritet ajo si borxh, sepse rritet GDP-ja dhe në raport me rregull treshi nuk rritet fare. Pra ne nuk quhet borxh. E para, e dyta, është shumë e rëndësishme të mendojmë që këto tash nuk ka vend në botë që i bën investimet që të mos t'i kthehen mbrapsht. Ne mendojmë në fakultetin ton të plot të logjikës si mazhorancë që do kthehen këto para dhe po i bëjmë në pika të rëndësishme të ekonomisë që do na i kthejnë mbrapsht. A ka një analizë sepse FMN ju kritikon pikërisht për këtë gjë? Patjetër ka analizë. Nuk ka një analizë se si keni përcaktuar prioritetet dhe impaktin në buxhet. Dhe që thuhet nga Ministria e Financave është që në të ardhmen do përpiqemi që këto studime fizibiliteti të bëhen nga një staf brenda Ministrisë Financave dhe Qeverisë deri në vitin 2021. A ka për çdo rrugë që ju ndërmerrni, që ta bëjmë konkrete. Ajo që është qetësim është që vjen një biznes, bën një ofertë të pakërkuar me rrugën që do, me çmimin që kërkon ai. A ka një kundërpërgjigje nga qeveria? Nuk ka biznes që do ta bëjë në emër të vet dhe në emër të qeverisë që s'do të dalë me fitim, me para fare. Dhe e dyta. Prioriteti i qeverisë nuk është fitimi i biznesit. Po një sekond. Jo që biznesi tjetë me fitim në vetvete. Qeveria, një biznes për një projekt nuk duhet këtë fokus. Në radhë të parë, biznes dhe çdo biznes nuk bën llogari që të falimentoj vetë. E para, e dyta. Dhe qeveria nuk ka asnjë arsye, se nuk janë kaq budollë janë politikanët që të mbasin zgjedhjet, sa të përzgjedhin plan biznese të cilat janë tërësisht me humbje. Ndërmjet një plan biznesi me fitim dhe një me humbje, të dyja janë PPP, të përzgjedhja ato me fitim. Ka gar kur bëhet këto, sepse kemi parë të paktën në rrugën e Arbrit, në projekte të tjera që po bëhet pagar. Është një kompani e cila bën një ofertë pa kërkuar në të drejtën e vet, qeveria ja jep me koston që kërkon kompania për ndërtuar rrugën. Kemi parë dhe 24 milionë euro për ndërtuar 1 kilometër rrugë. Tani kemi parë edhe 1 miliard euro për 62 kilometra si Rrëshen Kalimash. Dakor, pra po, në që se bën ata, po se bëni juve është ideja. Bie mbi 100 euro me kilometri. Tashi, nuk është tu debati. Atëherë, në që se do flasim për atë mund marrësh dikën nga stafit. Jo, thjesht të them që a ka rrezik, a bën një analizë. Çdo që ka rrezik më Aurora, ne mund dalim këtu dhe të bjerë kometa, ku ka gjë pa rrezik. Dhe këtu thot, dhe në radhë të parë, tash nuk do bjerë pra ja. Tani në radhë të parë, FMN-ja për shembull, pika A që thot, risku kryesor, shikon nëse ekonomia europiane bie. Domethënë, risku i parë këtë quan. Pastaj futet dhe ke pikat e fundit fare del PPP-ja. Thotë që nëse ulet cikli në Europë dhe nuk shikohen këto ritme rritje, atëre dhe gjithë ekonomia globale mund të bjerë dhe ky është risku i parë i ekonomisë shqiptare. Kupton apo jo? E dyta pastaj thotë, nëse nuk vazhdojnë investimet në infrastrukturë dhe në sektorin e energjisë, nëse vazhdojnë rritja e borxhit publik, nëse rritet risku i premit në investimet private, nëse sistemi bankar, kjo është e fundit. Domethënë, dhe në fund fare thuhet edhe për PPP. Tash, nëse do flasim vetëm për atë dhe sa ajo bën lajm, unë mendoj kjo është e nuk i kemi marrë pra se të gjitha raportin përpara PPP dhe marrim rritjen ekonomike, dakor. Konditat e financimit janë ekstremisht të favorizuese thotë. Ndërkohë që inflacioni është Atëherë, siç di të them dhe unë, nevojitet vendosja prioriteteve mes projekteve përfshi PPP-n brenda po tani. Nëse ka faqe parë, jo pra, ka rëndësi tash. Ja hierarkike. Në fillim dy faqet e para, tash në faqe tretë, dhe në fund do gjesh diçka, patjetër se ne si jemi edhe ata që problemi është atë që keni mirë, keni shumë mirë, domethënë. Pra do ta pranojmë që 10 parat janë mirë, 12 13 pjesën e parë që edhe ishin. Amulla sa për nuk diskutova. Të bëj një reagim, ndërkaq në led zoj Bushati. Unë kam për llogaritur të dhënat dhe peshën që kanë koncesionet në GDP në rast se të gjitha do të paguheshin sot, domethënë nëse do jo, nuk vlen pra kjo.
Sepse këtë tregon një peshë më të madhe të koncesioneve. Se nuk vlen fare si llogari, po të them. Sepse këto para nuk do futen në GDP fare, si mas jush? Pesha, aktualisht e GDP-s është kaq. Në qoftë se futen 100 lek, rritet me 100 lek dhe GDP-a, ajo është matematike. Nuk është të thënë prit avash. Duhet parë impakt. Jo, nuk është të thënë. Nuk është drejt fare, është bë gabim. Okej, ma shpjego. Ta shpjegoj. Kjo është në qoftë se është vetëm borxhi dhe parat nuk futen fare në ekonomi. Se në qoftë se futen, bëhen pjesë e GDP-s dhe nuk është më ky borxh. Dakor, pra, po problemi është duhet parë se si do futen në ekonomi, zot Bushat. Po nuk vlen si fare si argument. Po ky grafiku 3 të vlen? Grafikun 3 lutem kosto ose sa buxhet? Po ky 3. Kjo është sikur mos futesh në futet vetëm borxhi. Grafikun 3, shifeni çka kemi paguar në 2017-ën, sa do paguajmë në 2018-ën. Besoj se ky vlen. 54 milion euro, 72 milion euro, 18 milion euro në një vit. Ja, bravo, kjo vlen. Më fal, prit, jo. Po një sekond, se 20 milion euro nuk janë. Po ndryshimi aty është 18 milion euro. Në një vit. Në një vit. Ndërkohë aty e kishte dhënë që 20% në GDP. Nëse do paguheshin sot sepse janë dhënë më shumë, ndërsa kjo është ajo që ti paguan në një vit. Aurora, unë them të jemi pak më konkret në vetvete. Janë ato grafikut është gabim. Okej, gjithë jemi dakord që FMN-ja, ashtu sikur edhe opozita prej tetorit 2017-s, ngrihen me forcë dhe thotë, këto projekte PPP janë shumë të rrezikshme. Për vetë elementit parë që përmendëm, çështja e kontabilizimit duhet apo nuk duhet të kontabilizojmë, element tjerë që ato ngrin e para janë afatet kohore për cilat jepen këto koncesione. Është një element shumë i rëndësishëm që ato e përmendin në raportin e tyre. Kemi në ligj për fatin e mirë ose për fatin e keq që koncesionet mund të jepen me 35 vjet. Ajo që ndodh është që qeveria shikon që çdo lloj koncesioni e jep me këtë lloj afati, ndërkohë që ke koncesione që mund të jep me një afat shumë më të shkurtër, në mënyrë që edhe biznesit ketë fitimet e veta, por edhe shteti në të njëjtën kohë ketë ardhurat e veta. Element tjetër që përmendin ishte stafi jo i kualifikuar ose jo mjaftueshmërisht i kualifikuar në Shqipëri. Brenda ministrisë, po, brenda ministrisë. Kjo e ka për forcën e punës. Okej, brenda absolutisht jo, flet për rastet kur jepen koncesionet partneritetit publik-privat, ku është shumë e rëndësishme të thuhet që vetë ministria e ka të pamundur për të bërë pikërisht këto lloj analizash fizibiliteti të këtyre lloj projekteve. E dyta ajo që është e treta, më falni, që është shumë e rëndësishme dhe e shkruan shprehimisht, eliminimi i vendimeve të fragmentizuara. Si do ta kuptojmë në këtë? Unë marr rastin më flagrant që është rasti i rrugës Thumanës. Shteti e ka shprehur, le të themi, kërkesën e tij, ka nevojë për ndërtuar një segment caktuar rruge, ndërkohë vjen sektori privat dhe thotë, unë nuk kam ndërmend ta ndërtoj gjithë rrugën, por dua vetëm këtë lloj segmenti. Pra, e gjithë ekonomia e vendit tonë deri diku nuk diktohet nga interesi publik, por diktohet pikërisht nga kjo oferta e pakërkuar e këtij privati. Dhe këto janë gjithë elementë që FMN i ka shprehur në raportin e saj. Faleminderit. Edhe FMN-ja vetë, gjatë gjithë këtyre 10 viteve, ka qenë pjesë një debati shumë të madh për ato përqindjet që tha Mateo, nëse vendet duhet marrin borxh deri në çfarë niveli, po dhe nëse tolerohet një tejkalim i nivelit borxhit, ku përdoren këto para? Nëse parat për borxhin, që ti merr borxh, ndikojnë direkt në rritjen ekonomike dhe në punësimin, natyrisht që FMN-ja është më tolerante, sepse ky është debati ndërkombëtar që bëhet sot. Mos rrim rigorozisht në parametra vetëm financiar, vetëm borxhi, vetëm buxhetor, po shikojnë tani në këtë kontekst, unë kështu e shikoj dhe vërtetën apo sugjerimin e FMN-s. Nuk është kundra faktit që ti bën PPP-t, po jo të pakarkuara thotë. Por duhet të argumentosh më mirë dhe më saktë. Të ndërpriten. Po pra, sepse edhe po t'i kthehemi 6 muaj. Të eliminohen. Po të kthehemi 6 muaj dhe 1 vit përpara, FMN-ja e tha më but, po tha të njëjtën vërejtje, që nuk ka argumentet e dura, fizibiliteti dhe efektshmëria ekonomike e këtyre PPP-ve në rritjen ekonomike të vendit, në rritjen e punësimit dhe në përmirësimin e shëndetit ekonomisë. Do me thënë, për te argumentave, po ndodhi në këto kushte që po ndodhi. E para një, më lirë vetëm 2 minuta, e para një du të sqarojmë një gjë, sepse koncesionet dhe PPP-t në këtë formë që po them nuk janë në njëjta gjë. Të dyja janë partneritet publik-privat, por njëra është unë t'jap një burim natyror ose një aset shtetëror, ti e shfrytëzon dhe mua më jep paguan taksë ose më jep një pjesë të fitimit. Këtu nuk preket as buxheti dhe kjo është për përjashtim problem mjedisor ose probleme tjera, kjo është shumë pozitive për ekonominë, sepse thith investime. PPP të kësaj forme që po diskutojmë tani, ka dhe ajo kosto ekonomike.
Mjedisore pra e kthejmë ekonomike. Jo buxhetore. Por nuk e ka direkt buxhetore. Jo buxhetore, po jo ekonomike, se nëse një zonë të caktuar për turizmin e bllokon për të bërë një gjë që s'ka lidhje me turizmin, është fitimi i munguar pastaj. Po mirë, fitimi i munguar mund të shihet në shumë aspekte, po them që në aspektin buxhetor që po flasim tani, edhe për këtë që po diskutojmë, ajo nuk ka ndikim direkte. Në rastin e PPP-ve që po flasim tani, shteti vet është një financim që e bën nëpërmjet sektorit privat për disa objekte. Tani dy janë çështjet që jo vetëm FMN-ja dhe Banka Botërore, por dhe ne gjithë i ndjejmë. Askush nuk është kundra, sepse nuk ka nevojë për një gjë Shqipëria sot, ka nevojë për investime, për kapital dhe për financime. Me çdo kush, me çdo mënyrë, është e vetmja rrugë që ne të marrim trendin e zhvillimit. Në rast kundër do sillemi ke taksat, ke ato gjërat që mund bëjnë një rishpërndarje më të mirë, por nuk na krijojnë zhvillim. Tani problemi është në këtë strategji zhvillimi dhe mobilizimi të kapitaleve, puna është, a janë projektet të sqaruara qartë në analizë për efektin që kanë në rritjen ekonomike? A janë projektet që duhen? Dhe është kërkuar vazhdimisht që Shqipëria të ketë një hartë të investimeve strategjike që ndikojnë direkt në forcimin e ekonomisë dhe rritjen. E kemi këtë sot, zoti Civici? Nuk e kemi. Nuk kemi një listë të hierarkisë strategjike të projekteve që ne na duhen. Nga ana tjetër, edhe koncesionet, edhe PPP-t, nga eksperienca e shumë vendeve tjera, kanë institucione paralele që i mbikëqyrin, që i vlerësojnë çdo muaj, çdo 6 muaj, çdo vit. Ne na mungojnë të dyja. Na mungon edhe qartësia e argumentit pse këto projekte dhe jo të tjera. Është thjesht. Dhe nga ana tjetër, çfarë strukturash kemi që ti mbikëqyrim, siç na ka ndodhur me shumë koncesione. Pamundësia për të mbikëqyrur na ka bërë që shpeshherë ato devijojnë, mos bëjnë investimet e duhura, të kthehen problem në vend që të jetë kontribut. Mateo, mund të jetë një alternativë zhvillimi, sepse në kushtet kur na themi duhet qeveria duhet të uli borxhin, edhe me rekomandimin e FMN-s. Nga ana tjetër, investimet duhen. Po parata ato që janë, kështu që a mund të jenë partneriteti publik-privat për ato projekte që janë përzgjedhura, një formë për të futur para në ekonomi, për të injektuar në prodhimin e përgjithshëm kombëtar, në GDP, siç tha dhe zoti Bushati? Absolutisht po, nuk duhet paragjykuar partneriteti publik-privat, por duhet parë konkretisht për çfarë bëhet fjalë. Rast pas rasti. Rast pas rasti dhe kemi raste natyrisht u fol pak përpara për hidrocentralet. Në rastin kur privati vendos paratë veta dhe në fund pronësia ngjelet shtetit, pra buxheti nuk paguan, është një rast pozitiv që duhet përshëndetur, por kur është... Kanë pasur dhe ato problemet tuaja tani, mos hiq paralele kështu në mënyrë në distancë. Ku ka qenë problemi? Tek institucionet mbikëqyrëse. Pra, a ka bërë shteti rolin e vet apo jo? Pse i kundërshtoni PPP-t? Pse i kundërshtoni si opoziti u PPP-t? Po ta vash, unë nuk i kundërshtoj PPP-t. Po ta dakord pra në mënyrë shablon. Edhe një herë, po ta them edhe një herë. Do opoziti po s'bëhet opoziti. Jo, një sekond. Jo, po nuk është dëgjuar që opozita ka dalë kundër. Është shumë serioze. Të bëj një shembull shumë konkret? Po. Kemi rastin e rrugës Arbrit. Rasti i rrugës Arbrit është një rast tipik ku është bërë një farë studim fizibiliteti edhe ekonomik. Nga ai rezulton se në rastin se rruga e Arbrit ndalon në Peshkopi dhe në Dibër, nuk ka rentabilitet ekonomik për ta ndërtuar. Nëse kjo vazhdon deri në Shkup, pra Maqedonia i përgjigjet, ka një rentabilitet konkret dhe duhet ndërtuar. Tani çështja është që nuk varet vetëm nga Shqipëria, dhe ja, një rast konkret kur të lutem, në rastin se po tani si ta kuptojmë, nuk ka rentabilitet, po një sekond. Unë të them unë po të bëj një arsyetimi ekonomik. Ekonomikisht nuk ka një rentabilitet për ta ndërtuar. Në rastin se nuk kemi një akord me Maqedoninë. E kemi një akord të tillë sot, nuk e kemi. Nuk e kemi. Ne kemi ndërmarrë përsipër për ta bërë rezultati është ky. Derisa nuk kemi një akord, janë paratë e hedhura dëm. Mundet të përdoren më mirë në një sektor tjetër dhe të japin një rezultat më të mirë ekonomik. Keni bërë gabim me rrugën e Arbrit, zoti Bushati. Një publicitet dhe rikthehemi në studio të jap fjalën. Jo, s'është bërë gabim. Do ta bëjnë dhe Rikthehemi në Ekopolitik, do diskutojmë sërish në këtë pjesë të dytë për mesazhet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, nëse kemi përgjigje për sa i përket pjesës rrugës së Arbrit, përpara se të kalojmë në çështje tjera. Të paktën ne patëm një propozim dhe ka qenë një premtim i gjithë krave politik, që është një rrugë që duhet bërë dhe i Partisë Demokratike dhe i Partisë Socialiste, njësoj siç kemi dhënë qendrim dhe për rrugën e Kombit. Në radhë parë, jo vetëm se lidh
një zonë të rëndësishme të Shqipërisë, një zonë dhe shumë të prekur dhe të varfër, si që është Dibra, që meriton dhe të ketë lidhje më në fund me infrastrukturën dhe kryeqytetin, 70 km larg, që duhet një ditë të shkosh. Por ndërkohë, unë kam qenë vetë në Maqedoni dhe kemi bërë bisedime dhe para 2 javësh me kuvendin dhe me deputet shqiptar në Maqedoni, që janë shumë optimist. Pjesa e Maqedonisë e mbetur nuk është kaq e vështirë dhe kaq problematike sa pjesa jonë, dhe patjetër që do jetë në planet tyre ekonomike që të zbatohet edhe pjesa që duhet për të lidhur me Shkupin. Arbrit se ishte premtim, meqense nuk e bën këta e bët juve? Apo mund të ishte prioritet një gjë tjetër? Po nisën... Tash premtimit i gjithë krave politike është që të përmirësojmë ekonominë dhe të jetojmë sa më qytetarë. A mund të ishte një segment tjetër? Po insistoj zoti Bushati, sepse ka pasur shumë analiza dhe qëndrime dhe nga ekspertë lidhur me rentabilitetin e rrugës. Një segment tjetër që ja vlen shumë të bëhet dhe ka qenë gjithë studimet e Bankës Botërore, është Thuman Rogozhin. Dhe ajo mendohet që do të nisi shumë shpejt si investim i partneritet publik-privat. Në gjithë studimet e Bankës Botërore dhe të Bergji, del që ky segment duhet bërë se është shtylla kurrizore e Shqipërisë. Dhe do bëhet me dy kompani partneritet publik-privat. Ku është problemi? Ku është problemi? Pra, neve themi, kemi prioritet për të bërë rrugën nga Thumana deri në Rogozhin, vjen privati dhe thotë, unë nuk e bëj do të gjithë rrugën, dua vetëm këtë segment. Pjesën tjetër do bëj një kompani tjetër, pra. Ky është. Se do ta bëj një kompani, po s'ka kapacitet ndoshta. Ti nuk mundesh do të fragmentizosh sa herë që ka dëshirë. Shiko, ne të kishim dash, kishim bërë gjithë rrugët për një herë, problemi është që nuk i kemi këto para. Ne po përpiqemi të shtrim këmbët ai sa kemi organin. Dhe nuk më duket një praktikë e gabuar. 85% e gjithë koncesionet verë nuk janë dhënë nga Partia Socialiste, janë dhënë nga mazhoranca kaluar. Po ta marrim. Janë një 427 koncesionet. Gjithë ato koncesione që kanë rentabilitet në vetvete. Po. Tashi, ju keni dhënë gjithë mira, na keni lënë vetëm kocka. Jo, sigurisht që ka edhe këto. Tani, domethënë ideja është kjo. Ka një rrugë që flasim mirë çik çfarë do të thonë kjo PPP. Mos ta marrim ta stigmatizojmë aty është djalli dhe është kollaj tash. Stigmatizojmë, unë thash nëse kontrollohet mund të jap impakt pozitiv në ekonominë. Ka 2 mënyra që qeverisja të përmirësojë ekonominë. Një në mënyrë fiskale, se një është dhe reformat që ne po i bëjmë dhe këtu thuhet dhe i jepet reformat që janë shumë të rëndësishme dhe flet për reformën drejtësi. Ka 2 mënyra nga ana fiskale, se politika monetare s'është e prekshme. Atëherë, një do ta bësh duke rritur taksat, që i keni rritur? Ose dhe do ta bëjmë duke pasur koncesione. Njerëzit presin që ne të ecim shumë më shpejt me investime. Kam mbikëqyrje për këto, siç tha zoti Civici që është një rrezik? Po për të përgjigjem kësaj herë. A ka mbikëqyrje? Patjetër që të thash, nuk ka qeverisi që do të dështojë me investimet tjerë. S'është logjike dhe politike. Çështje le të themi terreni në cilat ti vendos të zbatosh këtë dhe përderisa ke me kapacitet njerëzor jemi 20 herë më keq se ata tash dhe s'dim të bëjmë llogaritë, se kështu del që. Eksperienca e këtyre viteve ka treguar që ne 20 herë më keq se mazhoranca kaluar, ë? Jo, nuk e bëj krahasimin. Eksperienca ka treguar që kanë qenë gjitha qeveritë keq kur vjen puna pastaj për të bërë llogaritë. Se ne kërkojmë më të mirë nga qeveritë. Ndërkohë që jemi në para një rezultati që nga 1990-a, që ne s'kishim fare eksperiencë demokraci dhe kapitalizëm, kemi një ecje shumë të mirë. Dhe sot thuhet, dhe për herë të parë, dhe këtë mund ta bësh dhe lajm, e ke këtu që Shqipëria nuk është më vendi më i varfër në Europë, po është në vendin e 5. Ka kaluar dhe Moldavia, Ukraina, të lutem regjia, rritjen ekonomike, po pra po atë Moldavia, Ukraina, Kosova, Bosnjë-Hercegovina, Shqipëria. Dhe me rritjen ekonomike, të pari në rajon nuk kemi një ndikim as në vendin e punës, as në jetëvendet e fundit, as në punësim, as në tasë në disponueshme. Jo, në mirëqenie ka pra, ja ku e ke thot. Jo pra, nëse neve themi këtu sot që rritja ekonomike në kupton mirëqenien dhe shpërndarje të drejtë të ardhur, atëherë nuk jemi në rregull. Nëse rritet ekonomia. Jo, nuk është po, sigurisht. Okej, zoti Civici, grafiku 5 shohim rritjen ekonomike. FMN thot, është më e larta në rajon dhe është një ndër elementet për cilën ne përshëndetemi nga misioni. 3.9% në vitin 2017, ndërkohë që këtë vit, pra në 2018, pritet në 3.7%. Sa e ndjejnë shqiptarët në xhepat e tyre, pasi po të lexosh pikën e fundit të deklaratës, thuhet që nuk reflektohet në ekonomi reale dhe është e pandijshme te pjesa. Shihet tek pjesa e fundit. Po, ta shohim tamam se. Shihet tamam. Neve kemi. Unë ta lexoj unë. Po pra nxirre. Po pra po. Nuk ndihet, si do të ndihet, po çfarë? Kodë rritet ekonomia. Po ta lexoj unë. Atëherë Një rritje ekonomike. Si ndjeka?
një rritje ekonomike me 3.9%, i thonë që ekonomia të rritet me mbi 450-460 milion euro çdo vit, që për shpatullat e Shqipërisë si tush nuk është shifër e keqe. Po ne vazhdojmë të vuajmë të njëjtin problem që kemi mbi 20 vjet, moslidhjen direkte të rritjes ekonomike me mirëqenien dhe me punësimin. Dhe po ta shikojmë edhe rritjen ekonomike, kemi hyrë në një cikël rritës, po ta shikosh 2013 në 1% 3.9, dhe natyrisht kjo tendencë nuk mund të vazhdojë gjithmonë se baza krahasimit sa më shumë rritet nga një vit në tjetrin, aq më vështirë bëhet për të mbajtur atë lloj ritmi. Po mendoj që mund të diskutojmë pse ne nuk e përkthejmë dot ashtu siç duhet rritjen ekonomike në mirëqenie. Sepse në rritjen ekonomike në Shqipëri ndikimet ose aktorët që marrin pjesë janë pak në raport me ata që duhet përfitojnë. Dhe po të analizosh çka ka ndodhur 3-4 vitet e fundit, e thotë FMN-ja, e thon edhe Banka Botërore, peshën kryesore të ndikimit e kanë pasur 2-3 projekte të mëdha ose investime të huaja direkte. Pra ti mund kalosh nga një rritje ekonomike nga 2 në 4%, po 90% e kësaj rritje ekonomike vjen nga 2-3 faktorë të kësaj natyre. Që do të thotë për qytetarët? Që do të thotë që ato janë shumë mira për ekonominë, në vitet në vazhdim do japin efekte pozitive, por aktualisht shpërndarja e fruteve të rritjes ekonomike bëhet në një numër shumë të vogël aktorësh ekonomik, rajonesh të vendit ose grupe sociale. Pra çështja është që ne duhet të përmirësojmë pjesëmarrjen në krijimin e rritjes ekonomike të një numri më të madh aktorësh ekonomik në Shqipëri, që përpasoj dhe efektet e saj të shpërndaren në mënyrë më proporcionale. Ne kemi një problem që kanë dhe shumë vende të tjera. Rritjen ekonomike e kemi pak a shumë të përqendruar, ndërkohë nëpërmjet politikave fiskale kërkojmë të bëjmë një rishpërndarje për të ardhur. Dhe kjo na ka krijuar një lloj ngërçi sepse ka mospërputhje midis strukturës ekonomike që krijon rritjen ekonomike, që është shumë e ngushtë pavarësisht nga shifrat. Pra janë pak, le të themi, pak agjent, pak aktor, pak biznese që ndikojnë. Ndërkohë që vendet që kanë më stabilizuar këtë, e kanë shumë. Që ndikojnë shumë dhe që përfitojnë shumë. Atëherë, kjo zgjidhet duke shtuar numrin atyre që kontribuojnë dhe përpasoj duke rritur popullatën. Po jo, duke shtuar numrin atyre. Një ekonomi kaq e vogël, mos e stigmatizot tash. Jo, po një ekonomi kaq e vogël. Problemi është që neve kemi me llogaritjet për afërta më pak se 10% aktorëve ekonomik të vendit që kontribuojnë me 90% në rritjen ekonomike. Dhe përpasoj 90% e këtyre efekteve i shkojnë po këtyre 10%. Atëherë ne mundohemi ta rregullojmë situatën nëpërmjet sistemit fiskal dhe rishpërndarjes. Mund të themi që shqiptarët nuk përfitojnë shumica nga rritja ekonomike? Mund ta kuptojmë kështu? Natyrisht që nuk përfitojnë se nuk marrin pjesë në krijimin e asaj. Përfitimi i shqiptarëve vjen nga rishpërndarja. Dhe rishpërndarja do thotë o do rrisësh taksat, o do kesh pak mundësi që të shpërndarësh si duhet, edhe ndihmë sociale dhe element tjerë. Dhe po t'i kthehemi pak, më fal vetëm 1 minutë, edhe këtyre PPP-ve, një diskutim që mund bëhet, se asnjëherë nuk mund të thuash kush është absolutisht e mirë, absolutisht e keqe, është a kemi prioritet punësimin? A kemi prioritet rritjen e të ardhurave për disa grupe sociale, disa rajone? Atëherë argumenti është këto PPP shkojnë për këto 3 objektiva apo shkojnë. Askush nuk është kundra përmirësimit të infrastrukturës natyrisht. Dhe vujtja që ne kemi, edhe në raportet që analizojnë Shqipërinë, është pikërisht kjo, që rritja ekonomike përkthehet me shumë zor në punësim dhe në mirëqenie, pavarësisht se ato që më kundërshtoi Bushati, po ta lexoj atë. Kundërshton Bushati me fiskalite fare, në çfarë vendi të botës ti mund të orientosh investimet. Ti do të vajte, vetëm nëse punsonin mos e ta gjeni. Aftësinë konkurruese. Jo, ku? Po të lexoj? Ja, po marr shembullin. E ke pika e fundit. Aftësinë konkurruese, dëmtojnë më tej mungesa infrastrukturës lise, informaliteti i lartë, vështirësia për të marrë financim dhe kapitali dobët njerëzor. Trajtimi këtyre sfidave merr edhe më shumë rëndësi përballë ngadalësimit të rritjes së investimeve dhe produktivitetit në Shqipëri dhe në mbar Evropën pas krizës financiare botërore. Këto sfida ndaj rritjes ekonomike përkeqësohen nga niveli i lartë i emigrimit nga Shqipëria. Tani është momenti për zbatuar reformat në përmirësimin, të lutem ta përfundoj, reformat për përmirësimin e klimës së investimeve, për të nxitur rritjen ekonomike dhe për të rritur mundësitë për punësim. Po ku thotë që rritja ekonomike nuk është shpërndar? Po s'ka asnjë lidhje me ato që po thoni ju pra. Po si mos po themi? Po ku e ke fjalinë që thotë rritja ekonomike nuk shpërndahen qytetarë? S'ka lidhje fare. Po s'ka lidhje fare këtë tash. Do të vim vërdall ai sa dush.
To thot kush janë sfidat, dhe këtë po e them dhe vetun. Kurse ajo për kapitalin, që tha zoja nuk ka kapital Ministria e Financave, kjo thot nuk ka kapital njerëzor për të rritur konkurrueshmërinë në ekonominë shqiptare. Fjala fundit e ketë tek elementet e tjerë, pikërisht të citova. Për të Civici, në mënyrë shumë teorike dhe etike në vetvete, ne kemi një problem të tillë, ne kemi rritje ekonomike, e kemi 3.9 apo 3.7, por se cili nga ne shikon që realisht kjo rritje ekonomike nuk reflektohet tek pjesa më e madhe e popullsisë. Unë do t'ju jap absolutisht jo, më lejo. Të lutem. Se perceptim është ky tash. Tash perceptim, pa perceptim, unë flas me atë që shoh realisht. Jo, më lejo të them. Në një studim, më të them, në një studim të Bankës Botrorit, marrin pikërisht përqindjen që nxën të ardhurat mbi tatimin mbi të ardhurat personale dhe tatim fitimi i 20 kompanive më të larta në VIP-at në Republikën e Shqipërisë. Ajo që vret është që në 2010-ën, përqindja që zën tatimi mbi të ardhurat personale që në vetvete nuk kupton të ardhurat që gjeneron e gjithë shoqëria, është shumë më e lartë se sa tatimi mbi të ardhurat personale që zën sot pikërisht kjo lloj takse në përqindje. Po pra se ne rritëm tatimin mbi fitimin të kompanit, kjo është thjesht fare. Absolutisht. Kjo është pra. Mendoj që nuk po më kupton që dua të them. Nëse ti sot tatimin mbi të ardhurat, po jo pra, kur themi tatimin për mbi të ardhurat, kthej në vlerë absolute dhe në elementin tjetër, do të thotë që këto janë të ardhurat që gjenerojnë individët. Pra kjo GDP-ja që është në rritje në vetvete, nuk është më e shpërndar pikërisht tek këto njerëz që punojnë me paga sektori publik privat. Kanë dividendin që taksojnë më shumë. Jo, absolutisht, dividendin e keni gjithë njëjtë, dividendin e keni po 10%. Ajo që ju ndryshuat ishte vetëm 15% tatim fitimit. Ishte vetëm pjesa që japin kompanitë është më e madhe. Kjo ka ndodhur. Po të njëjtën gjë bëhet besoj edhe për të ardhurat mbi tatimin mbi të ardhurat personale. Krijuat progresivitetin mbi pagat. Në raport kanë rënë pra me rregull treshi, sepse ne kemi rrit tatimin. Ky lloj studimi ty deri diku të tregon me fakte që po, kjo GDP-ja e rritur në 3.9% është pikërisht e fokusuar te ky lloj sektori, te kjo lloj kategorie dhe nuk është te tatim fitimi i kompanive që janë top of the list të Shqipërisë. Pra, që do të thotë që kompanitë e mëdha marrin pjesën ndërmuese që ta kuptojnë domethënë. Tatim fitimi pra kanë gjeneruar fitim, pra kanë gjeneruar më shumë më zotrit, lutem. Si më kanë gjeneruar? Ka lidhje fare se po dalim në nonsens ekonomik. Po ky është sensi ekonomik, ky është sensi ekonomik i mirëfillt. Rritja ekonomike nuk përkthehet në rritje atëherë me çfarë matet në botë sot. Mirëqenia. Të gjitha parametrat janë matet me rritjen ekonomike. Po je shumë, mendoj që të gjithë teoritë ekonomike dhe të gjithë teoritë e fundit ekonomike e hedhin poshtë parametrat e GDP-s për të përfaqësuar. Se po bëjmë pastaj. Po afuzim kot tash. Debat teorik. Hajta masim si mendojmë ne. Gjithë botën matet sa rritet GDP-ja. Masim si e mat gjithë botën. Për njerëzit dhe del GDP per capita ose PIB per capita. Okej, ta bëjmë shumë teorike. Dimë që ti e kupton se është shumë e thjeshtë, por kjo nuk përcet në qenie. Sa për kuriozitet ka mbi 25 vendet botës që krahas GDP-s, që është prodhimi i brendshëm bruto, llogarisin dhe një indeks tjetër që është kënaqësia e brendshme bruto. Dhe janë 25 vendet mirë tash janë dashurisë janë dashuri tash. Po të mbaroj tani se një sekondë tani pra, më le ta mbaroj tani. Po ja është PPP-ja po. Po mirë pra, më le ta mbaroj se po tash dhe kënaqësia e brendshme. Po ma janë 25 vende, është dhe Anglia. Kënaqësia e brendshme bruto do të thotë serotonina, pastaj endorfina, sa prodhon truri, tash. Një minutë, tani se nuk ka sa e kënaqur. Është popullsia e një vendi nga ekonomia e saj dhe kjo nuk kupton atë që themi, shpërndarja e tortës rritjes ekonomike në funksion grupeve sociale. Dalim ashtu, jam psikolog pas. Tani vim ke elementi tjetër me që thatë që të kthehemi 1800 për punësimin. Një vit përpara, Franca që besoj s'është në 1800-ën, bëri pakt kombëtar politik për punësimin dhe për konkurrueshmërinë ekonomike. Dhe në çka ka kjo të bëjë me atë që thashën? Po pra që thuan mos kthehemi mbrapa 1800-ën. Po se kisha për atë. Po pra, po mi për rregull, dakord, kam qenë për ta shpjegoj tani. Në sensin që në qëse ne kemi prioritet, dy prioritete ka Shqipëria që po vuan, kanë punësimin, ka dhe varfërinë. Dhe rritja ekonomike, investimet, politikat ekonomike, këto të dyja duhet t'i përballojnë. Po pra, po ato janë pasoja, nuk janë shkaqe. Po pikërisht pra pse janë pasoja. Janë pasoja pra. Po pasojat si adresohen me rritje ekonomike dhe me rritjen e investimeve. Po pra, po sepse ato rishpërndarjen e bëjmë më mirë sakta se jemi të majt. Një sekondë ta mbaroj. Vetëm këtë. Një sekondë ta mbaroj. Po taksa progresive në zonja ja të bën. Duket se keni bërë me familjet e Kur një vend vendos prioritete të zhvillimit ekonomik, të projekteve të PPP-ve me radhë, i kalon në një filtr.
Qofse vendet e zhvilluara kanë prioritete tjerë, ne kemi 2 prioritete kryesore që po vuajmë. Varfërinë, që ka shku 38-40% si mas raportit, pak të në 3-4 vite për para se nuk është matur më. Po qëto qeverisje ka punësimi problem. Po mleta mbaroj edhe në Itali dhe në Francë. Po mleta mbaroj për se ku e kam, se s'po mleta mbaroj mendimin. Po njëta gjë, po përsëriteni. Po përsërit, po ta mbaroj, ndoshta s'duket si përsëritje. Nëse duam punësimin. Po prit po marrim vota. Jo, po mënyra si bëhet. Po prit po ta mbaroj për atë, po ta them si bëhet. Si bëhet. Që do thotë që politikat fiskale, politikat e nxitjes investimeve dhe shumë elementë të tjerë vjen në funksion të thithjes të atyre lloj kapitaleve dhe projekteve që ndikojnë direkt në punësim edhe në uljen e varfërisë. Dhe jo në rritjen ekonomike, mund shkosh dhe me rritje ekonomike 5%. Atëherë kur vjen 10 lekë do themi do marrim atë me 5 lekë sepse ky punson më shumë. Do t'i marrim 10 lekë në këto drejtime që krijojnë punësim. Po kush është pika kryesore këtu ta ndalon investimin? Fal, kush është? Është reforma në drejtësi dhe shteti i dobët ligjor. Edhe një fjalë dhe po këtu sta thot me asnjë vend. Nesër mund të vijë një projekt tjetër si TAPi, që është shumë i mirë, ta çojë rritjen ekonomike 5%. Por ka kryesisht importe që nuk e zgjidhur problemin as varfërisë as punësimit. Në të sensin po ku në çfarë vendi të botës ka dalë një qeveri dhe thotë unë do pranoj vetëm investime që rrisin punësimin. Ndërkohë që dihet që investimet me intensive në punësim janë ato të vjetra. Qeveria nuk vë filtra dhe qeveria nuk vë porta. Qeveria thotë politikat e mia stimuluese, lehtësuese, thithëse dhe më radh janë në këtë drejtim që më realizojnë këto gjëra. Ka unë kundër thonë kapacitetet njerëzore dhe edukimin. Që ti nesër thrasësh ca investime që kanë më shumë sepse rritja e edukimit dhe investimet dhe rrit burimet njerëzore. Do të thashë, të vinë ata dhe të hapin një nga arsyet përse FMN-ja ka 100% pasojë. Po jo më se një nga arsyet unë kam fjalë nuk mund të jemi me porta. Po ku ka qeverisje? 100% hapura. Ku ka qeverisje dhe parti politike që s'do të punsojë dhe të ketë punësim 100%. I bie që ne po bëjmë autogol. Dëshira, si s'është fokusi, më fokusion kryesor ai është. Se nuk është që të vinë dhe të bëjnë investime masive dhe të kenë dhe të punsojnë një njeri. Se nuk e bëjmë dot ne si shqiptarët. Ama që modeli i investimeve sot në botë po shkon drejt atyre që kërkojnë teknologji dhe janë më intensive në teknologji se në krah pune, se ka i kohë e bujqësisë dhe e minjerave që punonin njerëzit dhe shtynin karrocat. Nuk kemi fare ato parametra. Puna është që ne nuk dim të përgjigjet as investime brenda Shqipërisë. Këtë thotë kjo. Sepse kapitali njerëzor thotë nuk është i edukuar as për firmat që punojnë në Shqipëri sot. Okej. Dhe kështu adresohet kjo, nuk adresohet duke vajt e duke kërkuar investime që janë intensive në punë, sepse ne s'kemi burime natyrore të tilla. Tu si se ekzistojnë më në Europë. Atë e bëjmë nesër me fasonat atë po bëjmë. Dy gjëra. E para. Po çfarë thon për atë që dhe janë gjithë dakord që janë pagat më të larta në Po kjo është prapë këtë po themi. Me shumë leje. Atëherë, dy gjëra. Së pari, një nga arsyet pse FMN-ja është shumë e kujdesshme edhe përsa i përket PPP-ve dhe përsa i përket borxhit publik, është sepse rritja ekonomike e Shqipërisë, pikërisht sepse nuk ka gjitha shtresat shoqërore, ka shumë gjasa që shteti mos t'i marrë me anë të taksave parat që vinë nga rritja ekonomike. E thënë ndryshe, nëse rritja ekonomike nuk shpërndahet në shumicën e popullsisë, edhe konsumet nuk do rriten dhe edhe shteti nuk do marri të vëshën dhe taksat e tjera. Pra, edhe shteti nuk do rrisi të ardhurat e veta buxhetore. Dhe s'kam me çat mbuloj borxhet, kjo është çështja. Elementi dytë, jo, nuk është prioritet punësimi, se të bësh prioritet punësimin, do me thënë të ulësh kontributet mbi sigurimet, të jesh pak më i zdërvjelt dhe të bësh pak më pak kontrole atje ku duhet, përsa i përket vendeve të punës, të kesh një politik për rritjen e punësimit, ato biznese që duan të investojnë, si që ndodh Maqedoni dhe vendet e tjera, sa më shumë t'ju lejosh dhe lehtësosh jetën që të marrin sa më shumë individ dhe njerëz në punë, duke lidhur bashkë edhe elementi teknologjik edhe punësimin, dhe duke thithur sa më shumë investime tuaja direkte që sjellin dhe para. Ka zgjidhur socializmi këtë punë, dhe punësim të plotë. Dhe jo, ne po vërdall kodës të shmua bet fare ky. Te ka zgjidhur socializmi, i punsoi të gjithë. Po, është zgjidhje sepse është 100% të varfër ashtu, okay? Është perfekte. Kjo është dhe zgjidh varfëria kështu. Po flasim për punësimin në këtë koncept. Po, ore nuk ka një program që të thithë investimet e huaja. Po jo mos e problemi me investimet e huaja, e para fare. Dhe nuk të lehtëson as investimet. Jo mos ke shtet ligjor thot, këtë thot. Po pse kanë rënë investime? Po që ti po merr investime që punojnë njerëz. Po jo është e qartë edhe për para kështu Civici, nëse qeveria nuk e shikon punësimin si prioritet, atëherë këtu kemi të bëjmë me të vërtet një problem madhor të qeverisë së vendit.
sa do që mund bëjmë të lëra fjallësh, ishim vitin 1800, socializmi tjera me radhë, po, punësimi është plagë e madhe e këtij vendi. Nëse në një ekonomi normale, individët, në një ekonomi të mirë, le të themi, individët kanë gjithë hapësirën dhe për të ndruar punë, për të shkuar në një punë më të mirë, pra në një ekonomi të shëndetshme. Këtu në Shqipëri jemi në momentin kur, unë e kam thënë edhe në shkrimet e mia, jemi në një lloj skllavërie të sofistikuar. Po çfarë interesi ka një qeveri që të mos krijojë vende pune? Sepse dhe logjika ekziston tani që do të krijojë vende pune. Sepse i vetmi qëllim që ka qeveria tashmë do dalë. I vetmi qëllim. Do pyes drejt gjithë një. I vetmi qëllim që ne shohim konkretisht me mënyrën se si qeverisë është pikërisht për të krijuar hapësira apo projekte ku si kjo qeveri mundet, e para të pastroj parat, e dyta të krijoj korrupsionin. Dhe për të ardhur te varfëria, për ta mbyllur në lidhje me punësimin, unë dua t'ju them që vetë Banka Botërore thotë që hendeku i varfërisë në Shqipëri është rritur me 7%. Dhe kur them hendeku, flas për ato njerëz që jetojnë me $2.5, sikurse nga ana tjetër thotë, i gjithë sistemi fiskal, pra rritja e taksave, sepse fundi shqiptarët sot paguajnë 2 miliardë më shumë taksa se në vitin 2013, deri diku e kuptoj, është filozofia majt, rritje taksash e tjera me radhë, por kjo nuk reflektohet në rritjen ekonomike. Pra ti ndikon pikërisht këto familjet, le të themi, shpresën e mesme. Rritja ekonomike ndikon tek të ardhurat. Kjo është ciklike në vetvete, ti nuk mundesh dot, të dy janë korreluara me njëra tjetrën, këto janë element të rëndësishëm. Edhe ju e shtroni pyetjen se Jo, unë e shtroj... Jo, e ka drejt kësi si doj, puna që jemi profesionista dhe shtroni pak në mënyrë... Kjo është në rregull. Problemi është, jam shumë dakord që asnjë lloj qeverie s'ka pyetje gabuara. Asnjë lloj qeverie nuk është interesuar se s'ka kuptim që mos dalë mirë dhe që mos jetë suksesshëm. Na s'duam ne, se duam. Problemi është në kuadrin e kërkimit për sukses ka disa rrugë. Dhe ne po diskutojmë që në momente të caktuara çdo vend ka disa sfida për të zgjidhur. Me që morëm shembull Maqedoninë. Maqedonia ka një sistem stimulus fiskal për çdo një vend pune të ri të subvencionon. Edhe Serbia. Pra, edhe Serbia. Pra, politika për punësim. Janë me rritjen ekonomike. Ja, këto janë si socializëm. Po mirë pra, kjo është fare. Po pikërisht tani me që Maqedonia po tenton një rrugë më socialiste se sa ne. Po mirë pra, tani ta ekonomike. Fund fare ekonomike. Pra jemi në debat. Nëse ulja e taksave si për Maqedonia socializëm, shiko. Natyrisht që ne nuk bim dakord sepse derisa ka tre rrugë ndryshe për shkak. Na duhet një rritje ekonomike lart apo na duhet më shumë veta të punësuar? Domethënë kjo duket sikur është dilema. Ne na duhet një rritje ekonomike gjithëpërfshirëse dhe më cilësore. Kapitalizëm gjithëpërfshirës. Që të jemi që është termi sot më i përdorur. Gjithëpërfshirës do thotë shkalla e pjesëmarrjes së aktorëve ekonomik, rajoneve të vendit në rritje ekonomike që përkthehet në të njëjtin proporcion dhe në shpërndarje. Dhe kur them cilësore, na duhet një rritje ekonomike, jam dakord me Pshan që vjen nga investimet cilësore që kanë të bëjnë me teknologjitë e reja, me inovacionet, dhe jo një rritje ekonomike që vjen ose nga një boom, që s'është i keq në vetvete, po do kohë që t'japi efektet, ose një rritje ekonomike nga fasonët, nga call centeret dhe me radhë. Zoti Bushati, janë dy nisma të cilat pritet të hyjnë në fuqi së shpejti. E para, reforma ujit ka filluar tashmë të zbatohet. Nga ana tjetër, taksa e pronës nga një prilli fillon të zbatohet, le të themi tek gjithë qytetarët. Do japi ndikim të buxhetet familjare? Se është frika e madhe që mund të varfërohen më tej. Pse? Taks pronë më shumë, në bazën e vlerës, se sa me sipërfaqe si ka qenë deri. Ata që paguajnë dhe që janë të ndershëm dhe funksionojnë në shtet dhe kanë provuar që çdo reformë për të formalizuar tregun dhe këto vetvete janë formalizimi i tregut, vetëm përmirësojnë tregun. Tash nëse ne dhe nga kjo nuk humbasin ata që nuk kanë para, si thoni ju, sepse gati 40% e njerëzve që për taksën e pronës nuk do paguajnë, që janë kryefamiljar, janë pensionistë që marrin pak, që gjithë nuk paguajnë. Nuk kanë paguar ata që kanë pasur prona të treta dhe të katërta dhe kjo është momenti i rishpërndarjes, por nuk është ky thelbi muhabeti në mendimin tim tash. Nuk do rëndoj, domethënë, duke qenë se këto janë është një shqetësim që ekziston. Sepse në fundit këto të dyja janë procese që mbahen me paratë e qytetarëve prapë. Në qoftë, jo dakord, një sekond. Në qoftë se ky sistem është i dështuar dhe sot mblidhen vetëm 16% asaj që lçohen në treg, kush e pagun atë 84% tjetër? Ti që pagun taksat, se këto nuk mbahen me lekët amerikanëve dhe të italianëve. Sistemi i ujit që vazhdon dhe ka hemoragji nga çdo cep. Problemi kryesor në Shqipëri,
që të flasim për këtë, që mund të rregullohet ekonomia, është adresimi i reformës drejtësi dhe korrupsionit. Këto janë kryesore. Të dalësh ke ujë, ndërkohë. Jo, janë dy reforma të cilat po ndikojnë për buxhetet familjare. Tani unë po të pyes për këtë gjë duke qenë se po flasim për pushim, për buxhetet familjare. Kush janë sfidat e vërteta? Investimet duhet të ecin më shpejt se çka necur. Investimet në infrastrukturë. Dhe diskutojmë dhe këtë çështje. Jemi në ekonomi reale, jemi në xhepat e qytetarëve dhe te pjesa e punësimit. Është ekonomia e bërbartës kjo. Dakor, pra, por nuk mund të kalosh nga buxhetet familjare dhe te punësimit kalim te reforma në drejtësi. Do ta diskutojmë pak më vonë. Po kalojmë, unë po them tjetër që fare. Unë po them investimet publike duhet të ecin më shpejt. Dhe unë këtu po bëj në rregull, pra. Unë të pyeta për tjetër që fare. Investimet duhet të ecin më shpejt se kanë ecë avash. Po të bëjnë investimet është më mirë. Kjo e pjesës tjetër është shumë e vogël. Është njësoj si atë pjesa. Reforma në energjinë elektrike e falimentoi buxhetin familjar shqiptar. Ama në një fat shkurtër dha disa impakte te konsumi dhe ta vlerësoi dhe Banka Botërore dhe Banka e Shqipërisë. Po shiko, ka dhe format tjetër. Ta çojmë 100% atë që s'paguhet energji, edhe ujë edhe e bëjmë. Unë po të pyes, do ketë impakt te konsumi? Do ketë pozitiv. Do ketë impakt shumë pozitiv. Në rregull. Do ketë impakt shumë pozitiv. Çdo gjë që formalizon ekonominë ka impakt pozitiv. Tash po ishim populist, e bëjmë 100% ujin falas, edhe energjinë 100% falas, edhe shkojmë ke verën. Jemi në rregull. E them mendimin tënd, a mundemi të pyesim edhe të tjerët? A mund të pyesim se janë reforma që kanë ndërmarrë qeveria dhe duam ndim impaktin që kanë ekonominë reale. Jemi kundër njerëzve dhe po e bëjmë. Jo, pra nuk po të them këtë. Lidhet 16% e ujit, 84% humbet. Ervin, të lutem. Jemi duke diskutuar impaktin e reformave që kanë ndërmarrë qeveria në ekonomi dhe në buxhetet familjar. Po ka dalë kryeministri jo dërimi dhe ka thënë që është reformë e ujit. Është reformë sociale, po s'ka të bëjë me ekonominë këtë tash muhabet. S'ka të bëjë fare me ekonominë. Reformë sociale për xhepin e qytetarëve. Po xhepin e atyre që s'paguajnë vetëm. Jo, edhe Ora, më përrija çmimin sa vin fatura e ujit, është shtuar me 20.000 lekë muaj. Se po ankohen njerin korsh që kanë 24 orë ujë. Ankohen, po s'ka zë. Një taks këtu, një taks atje, një taks atje. Në finale, ai që nuk ka të ardhura minimale e di se sa paguan. Kush? Bushati. Ata që s'kan të ardhura nuk paguajnë taksa. Pse e bën kështu kaq komunistë muhabetin? Jo, mos si gjithë paguajnë taksa. Faturën e ujit e paguajnë gjithë, po fatura e ujit nuk është taks. Ore, po taksat e tjera, del nga xhepi ajo, kur del nga xhepi. Në finale. Është më keq kur themi tarifë për shërbimin që kërkojmë një shërbim kur paguajmë atë tarifën e ujit. Bëjmë falas ujit më dakord. Bëjmë falas. Jo, unë jam duke diskutuar që pak këtu, pak atje në finale gjithë ne paguajmë dhe bëhet një shumë që ai që ka pak të ardhura e ndjen. Kemi diskutuar, a mundet pak këtu, pak duke bërë shtetin këtu, tash mos paguash ujin, çfarë duket ty? Nuk bëhet shteti. Nuk jam duke thënë këtë. Po çfarë, mos e paguajmë dakord. Unë thjesht po të pyes, nëse ti mendon se nuk ka ndikim. Dakord, formalizimi i ekonomisë ndikon për shumë mirë. Po. Kur flasim për reformën e ujit, ne duhet kemi parasysh dy gjëra. Për të formalizuar individ të cilët nuk paguajnë dhe besoj që gjithkush këtu është dakord, kushdo që konsumon duhet paguaj, por është edhe elementi tjetër i rritjes së çmimit. Dhe unë si një konsumator i rregull, kur më rritet çmimi, kërkoj automatikisht që të kem një shërbim më të mirë, një cilësi më të lartë. Dhe kur them kem një shërbim dhe cilësi më të lartë, mendoj që secili nga ne këtu në ambientet e veta ku jetojmë, nuk janë tralla, paktën flas për qytetin e Durrësit, nuk janë tralla rastet kur uji vjen me një përqindje klori shumë të lartë, apo kur vjen me metje nga më të ndryshmet, dhe është anormale që të kesh 40% rritjes së çmimit të ujit dhe nga ana tjetër uji vjen me orare të caktuara. Sigurisht që gjithë jemi dakord. Sigurisht që jemi dakord që të formalizohet ai që konsumon të paguajë, përjashtohen në raste të tjera me radhë, por të bëri këtë lloj reforme, të mbledhësh më shumë të ardhura, të mbash të njëjtin shërbim, sigurisht që kjo nuk është normale. Dhe mendoj që këtu bim dakord gjithë palët. Dakord jam. Dhe këtë e provum edhe me energjinë elektrike. Kjo është reforma e ujit, pra. Reforma e ujit nuk nënkupton. Edhe energjinë elektrike bë të njëjtën identike, jo vetëm që individët të cilët nuk paguanin energjinë kishin ndërprerje, por në të njëjtën kohë rritet edhe çmimi. Dhe kjo është ajo që bëni. Thoni reformë, formalizim, por nga ana tjetër e bashkëngjisni me rritjen e çmimit. Le çfarë themin të dyta që Banka Botërore dhe FMN-ja reformën e energjisë ka nga më të mirat që kanë ndodhur në do të kaloj në publicitet. Absolut publicitar, i kthemi pjesën e tretë e Ekopolitik, do flasim edhe për rënien e euros. Rikthehemi në Ekopolitik, zonja Kadiu. Shkurtimisht përpara se të kalojmë çështje tjera. Me reformën e ujit të ndërprerë. E mbyllëm për reformën e ujit për të vazhduar për taksën e pronës, a ndikon a nuk ndikon në buxhetet familjare.
sigurisht që të ndikojnë në buxhetet familjare, po thuaj se për të gjithë qytetet kryesore të Shqipërisë, kjo taks do jetë minimalisht sa 2 fishi i taksës që ne paguajmë aktualisht. Megjithëse u fol për reformën e energjisë, FMN dhe Banka Botërore shqetësojnë për ngecjen e reformës në sektorin e energjisë. Pra edhe për sa i përket kësaj reforme, Banka Botërore dhe FMN-ja kanë probleme të tyre. Të thashëm, do të vazhdojnë investimet tash. Unë këtë po thosha thash, nëse ka për gjëra për edhe kjo reformë nuk është se ka dalë aq me sukses. Nga çfarë thotë FMN-ja dhe Banka Botërore. Kë evidentoni ju si pika ku qeveria duhet vazhdoj punën atëherë, nga raporti i FMN-s. Reforma në drejtësi e para duhet vazhdoj sa më shpejt. Lufta ndaj korrupsionit duhet vazhdoj sa më shpejt dhe sa më thellë. Pastaj investimet duhet vazhdojnë. Kjo është një problem që duhet të parë edhe tulen dhe këto pagesat e prapambetura, thotë që kanë vajt në fakt, janë ullë 5 fish, nga 5% e GDP-s ka shku në 0,9% GDP-s, thotë. Megjithatë mund të hapen rrugët që të paguen më shpejt bizneset, kjo është sfidë, dhe të hiqen gjithë pengesat për të rritur sa më shpejt biznesi. Dhe mendoj që duhet të jemi edhe une, gjithë legislativi, po sidomos qeveria duhet shikoj për investimet në dhaja afatgjata që vinë nga jashtë. Domethënë duhet të jemi më agresiv për të përthithur investimet në dhaja që ndikojnë në rritjen e ekonomisë dhe që ndikojnë rritjen e teknologjisë. Unë s'jam për këtë që investimet duhet të jenë intensive në punësim, jo se jam kundra punësimit, në patjetër që duhem të punësojnë sa më shumë, por nuk mund të përmirësohemi ne duke ulur nivelin e teknologjisë në vend që ne të rrisim nivelin e teknologjisë dhe të kapitalit njerëzor që t'i përgjigjemi kohës, sepse nuk ka më investime që janë vetëm me krah pune. Dhe në këtë pikë duhet që të kemi një strategji shumë më të qartë dhe më të avancuar se si mund të ftojmë këtu investitorët në dhënë strategjik. Kjo është sfida kryesore në Shqipëri. Dhe duket zoti Civici se klima e biznesit mbetet problem. Besoj e ke dëgjuar edhe raportin e dieshëm të dhomës amerikane të tregtisë, indeksin e besimit. Po jo, pra nuk është keq klima e biznesit, konfidenca mbetet lart thotë. Nuk e ke. Po pra, është mirë për ju. Investimet po rriten thotë dhe konfidenca është e lartë thotë. Dhoma amerikane e tregtisë. Po mi më dakord. Unë po them çfarë thotë FMN-ja, çfarë thotë Mark Crawford pastaj ka nevojë për interpretim. Mirë pra dhe dhoma amerikane. Dhoma amerikane e tregtisë ka qenë dhe Donald Lu, ambasadori amerikan, i cili ka bërë një apel për qeverinë. Zoti Civici, përpara se të jap fjalën, të lutem regjia, nëse mundesh insertin numër 2, pikërisht për sa i përket indeksit besimit publikuar dje nga dhoma amerikane e tregtisë. Pas Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Dhoma Amerikane e Tregtisë publikon një raport kritik për Shqipërinë. Klima e të bërit biznes sipas biznesit amerikan është përkeqësuar për periudhën 2017-2018, kur indeksi i biznesit ka shënuar një ulje prej 1.33 pikësh. Ambasadori amerikan në Shqipëri Donald Lu gjatë takimit i ka kërkuar qeverisë që të marrë masa për të përmirësuar klimën e të bërit biznes në vend. Ulja e lehtë e indeksit këtë vit konfirmon se mbetet akoma shumë për të bërë, për të përmirësuar klimën e biznesit në vend. Legjislacioni, taksat dhe sistemet rregullatore duhet të nxisin një zhvillim ekonomik të qëndrueshëm dhe të drejtë. Presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë Mark Crawford për Ora News ka shpjeguar se përkeqësim ka në disa element, si taksat, konkurrenca apo informaliteti. Niveli taksat në krahasim me pritje, birokracia, konkurrencë, ekonomia jo formale, edhe mundësi për të gjetur staf të kualifikuar. Sipas Crawford, Shqipëria mbetet pas rajonit për sa i përket investimeve dhe i sugjeron qeverisë që të ndërhyjë në disa aspekte. Përpapse disa kompani vuajnë për lek. Kështu që bankët janë plot me likuiditet, por jo gjithmonë është banka mjet më të përshtatshëm për të mobilizuar këtë, për të hequr sa më shumë birokracia. Gjërat e tjera nga pikpamjen e sigurisë, ne kemi ngritur disa shqetësim. Sipas indeksit të biznesit, një perceptim as pak pozitiv kanë pasur bizneset antare të Dhomës Amerikane gjatë vitit 2017, edhe për klimën e brendshme politike, e cila ka rënë me 5.08 pikë, si dhe për sigurinë në vend që ka pësuar një rënje me 2.37 pikë. Rikthehemi në Ekopolitik. Zoti Civici, si e ke parë indeksin e besimit? Si është klima njëherë e biznesit, vendat zati tuaj?
klima e biznesit dhe indeksi besimit nuk është se janë e njëjta gjë. Kur flasim për klimën e biznesit, kemi parasysh një sër indikatorësh që kanë të bëjnë me çështje ligjore, me çështje taksash, me procedura, me lehtësira. Me taksa i kishte edhe me taksa monopoli e kishin edhe këta të dhunës amerikanë. Kurse kur flasim për indeks besimi, do thotë një kategori e caktuar biznesesh, se sa optimist ose pesimist, sa besim kanë ose nuk kanë për të bërë investime edhe për të zgjeruar biznesin e tyre. Natyrisht, po të shikoj tre pikat që evidentoi ambasadori amerikan, po dhe ato që tha zoti Crawford, në fakt ishin tre element: legjislacioni, korrupsioni, taksat dhe deregullimi apo rregullimi të tyre që krijojnë burokracitë. Pra në farë mënyre këto elemente nuk është që na dolën dje ose po përkeqësohen sot. Këto janë një ecuri në proces. Në fakt kemi nisur një reformë deregullimi që do të lehtësoj një numër të madh procedurash. Nga krahasimi 3-4 vite më parë, në fakt shumë procedura janë lehtësuar, që nga vendosja e një sporteli për të mbaruar gjithë llojet e regjistrimeve dhe shumë elemente të tjerë. Por natyrisht korrupsioni dhe reforma në drejtësi ngelet, po unë dy elemente doja ndalesha, ke ato që u tha edhe nga dhoma amerikane të tregtisë. Problemi i parë me taksat, jo shumë se sa rritja e taksave, se sa paqëndrueshmëria e sistemit ton fiskal. Ndryshimet e shpeshta. Po të flasësh me dhomat e tregtisë dhe me bizneset, e kanë shumë vështirë të orientohen, sepse taksat tona, po të marrim jo 3 vjet, po 10 vitet e fundit, mund të kenë 200-300 herë element që kanë ndryshuar, ku pjesërisht, ku tërësisht. Dhe një investim minimalisht kërkon 5 ose 10 vjet. Si mund të orientohet një biznes, aq më tepër biznes serioz dhe i huaj, siç janë në këtë rast bizneset amerikane që janë këtu, me këtë sistem fiskal kaq të paqëndrueshëm. Pra, shqetësimi tyre nuk është aq ke rritja e taksave, se sa që është paqëndrueshmëria. Po më tepër e ka ke paqëndrueshmëria e sistemit fiskal. Dhe e dyta, ke mungesa e burimeve njerëzore të kualifikuara. Në fakt, neve u bë vite që po përballemi me këtë problem dhe jemi akoma mbrapa dhe me shkollat profesionale dhe përgjithsisht me formimin profesional të burimeve njerëzore. Vazhdojmë, insistojmë, po marr vetëm një shembull edhe në sistemin universitar. Akoma 70-75% e studentëve janë në degët e përgjithshme sociologji, ekonomi, juridik. Për cilët nuk është se kanë bingopje tregu. Po të shikosh vendet e tjera, 60-65% kanë inxhinieri, informatik, në gjithë të vendet që kërkojnë ato lloj investimesh që ne po themi. Pra, një politik shumë më e shpejtë dhe shumë më agresive, do thoja, për kualifikimin e burimeve njerëzore, sepse po na kthehet vërtet në frenim të zhvillimit të ekonomisë vendit. Edhe po të vinë investime, edhe po të vinë kapitale, me këtë cilësi dhe standard fuqisë punëtore që ne kemi, do vinë kapitale dhe investime që kërkojnë fuqi punëtore me kualifikim të ulët dhe përpasoj edhe efekti tyre në ekonomi është më i ulët. Unë kështu do e lexoja të paktën atë që tha dhoma amerikane e tregtisë. Qartë. Zonja Kadiu, ju si lexoni indeksin? Indeksi që përmendi në vazhdimsi të asaj që tha profesor Civici, që ka një ulje nga viti 2016 në 2017 me 1,33%. Në fakt, metodologjia është aty që ato bazohen në 6 element, që është niveli i taksave, burokracia e qeverisë, monopolet, konkurenca, stafet, si dhe informaliteti. Gjithë bim dakord që kemi një lloj problemi me korrupsionin në vend. Unë e kuptoj që do themi po do ta luftojmë, çështja është, a e kemi luftuar në këto 5 vjet dhe kur flas për korrupsionin nuk do të marr si përgjigje informalitetin e këtyre bizneseve të vogla, po flas për korrupsionin që ndodh gjithmonë në ato kompanitë më të mëdha që kthehen në monopol dhe pastaj kthehen në një le të themi në një element negativ për ekonominë tonë. Në këto 5 vite parë nga ajo që ka bërë qeveria, pavarësisht se si mund t'i ketë dëshirat, se nuk mund t'i dallojmë të dëshirat, shohim që nuk ka programe të mirëfillta për të luftuar pikërisht korrupsionin në nivele të larta. Dhe po të vim pastaj tek elementi i kualifikimit njerëzor, hemorragjia, emigrimi që po na ndodh e shohim gjithë. Nëse deri në vitin 2015 emigronin individ që kishin probleme ekonomike, kemi ardhur në një stad që tashmë sot emigrojnë individ që kanë një punë, që i përkasin asaj kategorie që ne themi janë njerëz të kualifikuar për Shqipërinë, por që nuk shohin asnjë lloj një përmirësimi dhe largohen. Dhe unë mendoj kjo është elementi më i rëndësishëm që duhet të fokusohemi. Ato.
Reforma përse përket arsimit profesional ka filluar që në vitin 2011. Sot jemi në një pikë ku rezultatet që duhet të vinin, nuk po vinë. Ose po vinë në mënyrë shumë të pjeshme dhe nuk i shërbejnë drejt për drejt biznesit të madh. Por, për pjesën që ka funksionuar, le të themi, për të thënë hapur ata hidraulikët, elektricistët, kanë hapur ndërmarrjet e tyre, por nuk janë vënë në dispozicion të biznesit që ka pasur realisht nevojë. Ndodh një problem, më lejoni. Është e vërtet që të rinjtë shqiptarë sot nuk po kualifikohen atje ku duhet dhe nuk po studiojnë me atë intensitet që duhet. Por kjo ka dhe një lidhje që duket, sikur nuk është e drejt për drejt, por ka lidhje me modelin, cili është modeli i suksesit në Shqipëri. Në momentin kur modelet e suksesit në vendet e tjera janë, për shembull, një person që ka sukses në IT dhe është bërë i pasur, që ka sukses në një profesion të caktuar ndershëm dhe është i pasur, atëherë edhe rinia ka një frymëzim. Në momentin kur Kush janë modelet në Shqipëri? Kur në Shqipëri modelet janë fatkeqësisht për individ të dyshimt, që mundet janë marrë me aktivitete të jashtëligjshme dhe që ja kanë hedhë paq, për rinë shqiptare bëhet shumë e komplikuar të gjej frymëzimin e dur që të bëhet i suksesshëm me anë të një, po natyrisht që përgjegjësinë fillestare e ka edhe një herë politika, por edhe administrata. Megjithatë, ne kemi një këndvështrim pak negativist, se ka me dhjetra, me qindra shembuj që janë biznesmen shqiptar. Absolutisht, për ndryshe do ishin shumë suksesshëm. Problemi është që ne si shoqëri duhet dalim pak nga ky ngërçi i të parit vetëm gjërave, po themi të zeza dhe të këqija. Edhe media mund të bëjë shumë më tepër për të evidentuar rastet e suksesit dhe duke evidentuar në këtë mënyrë ato do bëhen shembull edhe për ato të rinj. Fakti që ne evidentojmë vetëm gjërat negative, duket sikur në Shqipëri çdo gjë është negative. Në fakt ka me qindra, mos po them mira biznesmen që kur i njeh nga afër, kur i shikon çka kanë bërë janë vërtet heroik dhe vërtet meritojnë ato gjë që kanë. Profesor, jam dakord me ju, po çështja ndjes për ndërprerjen. Pikërisht, për të qenë i suksesshëm në një vend normal nuk duhet të jesh me patjetër heroik. Jo. Këtu duhet të jesh heroik për të qenë i suksesshëm me një punë të ndershme. Ky është problemi. Por mendoj që ne duhet bëjmë shumë më tepër për të evidentuar këtë gjë që ata të bëhen shembull dhe mos ja lëmë gjithë hapësirën shembull negativ. Okej, Bushati. Tash u hapën disa pyetje. Ne nuk kemi një shoqëri që japim shumë shembuj negativ. Ne të dy jemi raste që provojmë se jemi një shoqëri e hapur. Dekan në këtë moshë, edhe deputet këtë moshë, në vende të tjera, tash mos ta quajmë çdo gjë të zezë. Edhe kjo që të heq këto më të thjeshta deri. Edhe kjo e edukimit profesional, rrjedhjet kapaciteteve është thik me dy presa. Se i bën gati dhe të ikin jashtë. Dhe nuk përfiton Shqipëria nga kjo. Po bëhen gati për të ikë jashtë tash. Edhe kjo është çik. Megjithatë, tash kush është misioni i qeverisë? Përmirësoj jetën e qytetarëve, përmirësoj ekonominë e shqiptarëve. Sepse nëse ne bëjmë këtu doktor, po një ta mbaroj se janë dy gjëra ndryshme. Nëse ne bëjmë doktor shumë të mirë, teknik shumë të mirë, hidraulik shumë të mirë, do shkojnë në Gjermani nesër. Dhe këtu është një problem tjetër. Po s'ka sens që do i bëjmë të keq. Jo pra. Prandaj thash pra është stigme dy presa, se nuk është kaq kollaj. Se ne duam të mirë. Tani po të bëhen kaq mirë, për sa kohë atje do paguhen më shumë se këtu. Dhe kjo ka gjasa të ndodhi për shumë vjet. Magnetizmi bën që ata të jenë më Kjo do të thotë që nuk frenohet dot emigracioni? Po normal që nuk frenohet dot, se nuk jenë komunizëm që ti s'ka mbaruar më sa e fillova. Mundesh më dakord, fol. Vazhdo se ja punë, orientoj unë. Për të thënë zgjidhje. Për të dhënë zgjidhje, dakord. Emigracioni, okej. Si japim dot ne të dy. Okej. Do Bushatit, lutem. Atëre, radh parë nuk jam dakord me atë që u tha, pavarësisht se e di që në media lajmi keq bën lajm, që thuhet aty, që fjalinë e parë. Dhe siç tha FMN-ja për rreziqet dhe po pra, njësoj me kritikën e FMN-s, thot, edhe dhoma nuk ka bërë kritik FMN-ja pra. FMN-ja thot disa rrisqe, po kjo raport më të mirë për Shqipërinë nuk kam lexuar ndonjëherë. Jam dakord? Në 27 vjet, raport më të mirë për Shqipërinë nuk ka pra. Të ta kishte shkruar Ervin Bushatin, apo tash. Të lutem tash, kjo është të bësh teatër. Gjeni më të mirë. Po gjeni më të mirë. U ta thash vet. Ti thonë ta kisha shkruar tu këtë. Ti thonë shqip, ti thonë. Kjo është shkruar në anglisht, nuk është shqip. Tani, dakord. Po do të thotë edhe kudeset pra. Të tani nuk mund të thotë vetëm gjëra të mira. Të thotë stop PPP-ve, të thotë stop borxhit publik, të thotë bëj ekonominë gjithëpërfshirëse. Po gjithmonë më i ka thënë këto. Po gjithmonë i ka thënë. Po tash ti je rast suksesi, me rritje më të mirë në rajon. Me tash kjo thotë konditat e financimit janë ekstremisht. Po një minutë. Po ta mbaroj unë pra. Konditat e financimit janë ekstremisht të favorizuese.
investimet po rriten dhe konfidenca, thot besimi, apo indeksi besimit, remains high, është i lartë, tani se ku doli kjo që ka konfidenca dhe besimi nullje, kjo është, pra ja ku e ke, paragrafi i dytë direkte, është i lartë, thot, edhe eksportet janë rritje, dhe besimi është i lartë, tash ky del dhe thot, indeksi besimit është nullje, ndërkohë që indeksi besimit, si mas Bankës së Shqipërisë, është i lartë. Unë nuk e di se ku del kjo. Po të lexoj atër një fragment tjetër të po tani je duke të parë program tani do të lexoj vetëm fillimin. Ku thuhet që indeksi besimit është i ulët? Më dëgjoj pak për të lexuar pengesat çka ndodhin. Nevojitet një rritje e shpejtë për të rritur standardin e jetesës dhe për ta ulur varfërinë. Çka kërkon reforma institucionale themelore? Për të thithur më shumë investime dhe për të arritur konvergjencë më të shpejtë, Shqipëria duhet t'u jap zgjidhje shumë pengesave strukturore. Pa qartësinë mbi të drejtën e pronës dhe ingjyqësori korruptuar për ta përfundoj dhe jo efikase evidentohen shpesh si pengesa kryesore për thithjen e investimeve. Aftësinë konkurruese dëmtojnë më tej mungesa infrastrukturës lise, informaliteti i lartë, vështirësitë për të marrë financim dhe kapitali dobët njerëzor. Po pra, të njëjtat probleme që të evidentojë edhe indeksi besimit. Më fal një sekondë. Jo, se indeksi besimit thotë që ka rënë, kjo thotë që është i rritur. Po pra, informalitetin ta evidentojë. Dhe të them edhe diçka tjetër. Sot, më fal një sekond, të flasësh për reformën drejtësi, që nuk po jep fryte, kur jemi pikërisht lidhur që rasti i parë i vetimit nis me një antar gjykatës kushtetuese që përjashtohet të jetë më gjyqtari i gjykatës kushtetuese. Nuk është pak ky si fryt, më duket mua. Dhe do vazhdojë, vetëm rasti i parë dhe ka nisur me një zhurmë të madhe, dhe do ndodhin dhe shumë tjera. Tashi, këtu pika kryesore, dhe unë e thash, është tamam pikërisht shteti ligjor. Ne nuk kemi pasur shtet ligjor, po fillojmë të kemi shtet ligjor. Dhe investitorët, gjë e parë që shohin në çdo ekonomi të botës, është shteti ligjor. Dhe ne këtë po adresojmë. Tashi, që ka sfida, këtu po ta marrësh dhe po ta lexosh sot, këtë po të njëjtën për Amerikën, do thotë shumë më tepër rrisje se sa jetu. Nuk kemi ne më mirë se Amerika, po të paktën nga ana e reformave strukturore. Po i marim, qa është thënë, këtu po e bëjmë. Reformë thot në gjyqësor, po e bëjmë. Po ama, thush indeksi besimit, është i ullët. Kur FMN-ja thotë është i lartë. Po dhoma amerikane tregtisë është perceptim, pra. Po dakor, pra, ata janë një burim. Dakor, pra, ne i trajtojmë të dy burimet. Po Banka e Shqipërisë thotë që indeksi është i lartë. Atëherë, Ervin, të lutem. Tani, unë duhet që të trajtoj të gjitha burimet dhe dhoma amerikane tregtisë nuk është një shoqat çfarëdo. Ke dhe një qendrim të ambasadorit amerikan. Jo, pra, dakor, të shqyrtuan FMN-n, por do shqyrtojmë dhe një shqetësim që ty të vjen këtë po të diskutoj. Po ç'lidhje ka o Ervin, po të vjen nga dhoma amerikane. Ka të drejtë dhoma amerikane, s'ka FMN-ja të drejtë atë. Jo domosdoshmërisht janë bardhëzi. Janë dy shqetësime, po pra në rregull ne po diskutojmë dhe një shqetësim që vjen nga biznesi. Mund ta kemë bërë dhe gabim të indeksin e besimit ata. Okej. Zëja ka dhënë. Unë besoj më shumë që e ka më drejtë FMN-ja se. Dakor, pra, po ti ke të drejtën ta besosh. Ke dhe të tjerët një mendim ndryshe nga ty. Po le ta kenë po edhe ti. Po dakor, pra në rregull. Po kjo tash që të marrësh më përbazë. Unë po marrë asnjë përbazë, po pyes për një gjë e cila ka shkaktuar jo pak debat, po në rregull pra ke të drejtën tonë. Shumë mirë që shkakton debat. Demokracia dhe banka edhe dhoma e tregtisë amerikane nuk po flasin për të njëjtin indeks. Jam dakord për këtë minimalisht. Okej, njëra nuk më intereson indeksi, më intereson klima dhe shqetësimet. Klima e biznesit shumë për afër i shkon doing business e dhomës amerikane. Bizneset, investitorët kanë këto probleme apo nuk i kanë? Janë më mirë apo janë më keq? Po ndikojnë reformat apo nuk ndikojnë? Kjo është ajo që mua më shqetëson, nuk merrem me indeksin e vetvete. Unë dua t'ju përmbledh juve vetëm 3 reformat e fundit të qeverisë. Reforma e ujit, reforma e energjisë, taksa e pronës, sikurse dhe reforma e drejtësisë që sigurisht të gjithë shqiptarët, si qeveria ashtu dhe opozita, presin shumë. Se cila nga këto reforma që ka të bëjë me ujin, me taksat, me çmimet, sigurisht që kanë ndikuar gjitha në një nivel shumë të keq mirëqenie të familjeve shqiptare. Kur vim tek reforma e drejtësisë, çka ka më keq se shumë më keq. Ta them unë çka ka më keq. Ka rritjen e hendekut, po sigurisht, ka rritjen e hendekut të varfërisë, nuk kanë lidhje fare, Ervin do të dyja nuk kanë lidhje fare, më vjen keq që nxjerr këto argumentash. Dhe dyta, rritja e shkallës
agresivitetit të varfërisë është shumë më e lartë. Të dyja këto element ndikojnë tek njerëzit. Ajo që unë mendoj që është shumë e rëndësishme është që ne nuk presim, kur them ne dhe vetë populli shqiptar, nuk pret se një gjyqtar u përjashtua nga sistemi i gjyqësorit. Ne sot presim, i gjithë populli, mendoj dhe çdo socialist i thjesht dhe çdo demokrat i thjesht, pret që të shohi minimalisht këto ministra dhe ish ministra në 27 vjet që abuzuan me paratë e këtij populli, të dalin dhe t'japin llogari para drejtësisë. Se një ministër, se një gjyqtar. Do ndrojnë gjyqtarë të tjerë. Më vjen keq. Ku do dalin? Para popullit, para gjyqit popullor. Po do ndrojmë gjyqtarë dhe aty do dalin ministra, mos u bëjmë merak. Është të ndrojnë gjyqtarët për të pasur Samir Tahirin mbrapa hekurave, të lutem. E ke ndatë që ai është i fajshëm. E ke para gjykutit tash. E do atë. Faktet jo. Po çfarë fakte është? Vetëm atë do të besosh. Po jo mizoj, atë vendos drejtësia, nuk vendos. Se është kaq e rëndësishme. Se çfarë duam ne? Paktën për pjesën e biznesit. Është nga reformat më të rëndësishme, po jo thjesht dhe vetëm për personat e inkriminuar që duhet dalin para drejtësisë, po mbi të gjitha për rregullimin e sistemit ligjor, për rregullimin e sistemit pronës, sepse çfarë po shikojmë që është bërë Bregdet. A mund bëhet një investim serioz në një zonë kaq të kontestuar të pronësisë? E pamundur. E njëjta gjë bën edhe për shumë investime të tjera. Pra, nëse ka një vlerë reforma në drejtësi, përveç ndëshkimit atyre që natyrisht kanë fajet e tjera, po pjesa më e rëndësishme është rregullimi i sistemit ligjor, i drejtës pronës, i drejtës individëve, i gjithë asaj që quhet drejta administrative, që gjithë problemet e funksionimit. Pra ne, më shumë se sa ta kemi vëmendjen te individët, mendoj unë, sepse drejtësia do bëj punën e vet dhe me ato, vëmendja kryesore do jetë çfarë është bërë gabim dhe pse na është kthyer në makth gjithë problemi i pronës dhe i zbatimit ligjit në Shqipëri. Nëse kapitalit përgjithësisht. Natyrisht, kapitali. Në sensin nëse nuk funksionon ligji, po marrim pjesën e funksionimit ekonomisë, kush investon dhe kur ligji është i dobët, edhe ata që investojnë janë më të prirur për të bërë dhe korrupsion dhe klientelizëm edhe shumë gjëra të tjera. Pra ne kemi një problem që ta kthejmë dhe klima e biznesit. Kemi kosto transaksionesh shumë të lartë si pasojë e informalitetit dhe e gjithë boshllëkut ligjor dhe mosbatimit ligjit. Kjo e bën investimin më të zorshëm, e bën investimin më të vështirë, e bën më të pasigurt dhe ngaherë edhe e frenon. Pra, nëse ka një efekt reforma në drejtësi, duhet parë pikërisht ke rregullimet institucionale dhe ligjore që ta kthejnë në kushte normale klimën e biznesit. Kur flasim për investimet, po pa shkurt, ne mendojmë gjithmonë binare atë, me sistem binar 0-1, o do vinë një investimi madh patjetër ose jo, i huaj. Ndërkohë që ka një kapital aq të madh kompanitë shqiptare që nuk e investojnë, pikërisht se s'kan besë dhe s'kan besim te sistemi i drejtësisë. Nëse flasim që janë 5 deri 6 miliardë euro në banka që i kanë këto kompani dhe nuk i investojnë, ndërkohë që ne presim atë kalorsin e bardhë të huaj që të vijë të bëjnë namin këtu. Në rastin kryesor janë pikërisht kompanitë shqiptare që s'kan besim të investojnë dhe vazhdojnë me ato hap ataj sa për të mbajtur gjallë atë dhe sa të presin të ndrohet pronari nga babai ke djali, ndërkohë që djali vazhdon angli dhe s'do më u kthy më. Pse? Sepse s'kan besim këtu. Kjo është gjitha. Ne kemi 6 miliardë, 7 miliardë, 8 miliardë euro që janë këtu që flenë, që ai është ariu në gjumë në Shqipëri, ndërkohë që i bëjmë gjithë llogaritë gjithmonë 0-1. O do vija e hujit na e vërtetojnë që ka sistemi drejtësisë, ndërkohë që këtu nuk investojnë. Për sa i përket reformës në drejtësi, absolutisht shteti ligjor është kusht bazik për një investim. Këtu nuk bëhet, nuk diskutojmë. Unë besoj se si ekonomist është bërë një rast e artë për të aprovuar një ligj që quhet class action. E thënë ndryshe, nëse fëmia im shkon në shkollë dhe helmohet, merr një ushqim të pakontrolluar, mënyra ime për të marrë drejtësi sot është gati e pamundur. Marrja e një avokati, ndjekja e gjithë procesit dhe dëmshpërblimi është i pafundit. Nëse marr një produkt të skaduar në supermarket, nëse kam një padrejtësi në spital, nëse fatura ujit ka ardhur padrejtësisht të lartë. Mbrojtja e konsumatorit. Të gjitha këto element sot janë të kushtueshme, sepse kushton se pagu 500.000 lekë të vjetra, marrë një avokati. Nëse marrë një gjobë të padrejtë, gjithashtu. Fiton kompania, se pagun më shumë ke gjyqtari. Pra, në fund të fundit, pra, pjesa më e madhe e padrejtësive të përditshme që i bëjnë qytetarëve shqiptarë, janë, pra këto padrejtësi nuk marrin drejtësi. Dhe edhe me këtë reformë do marrin drejtësi, flasim hapur. Do marrin. Çfarë? Si do të merrni, nëse do aprovoj një class action, pra kur një avokat mbron një kategori personash që kanë patur të njëjtin lloj dëmi.
Pra nëse fatura ujit vjen padrejtësisht të lartë, një avokat mbron 10.000 persona, 10.000 abonent. Kjo do t'ishte një zgjidhje fantastike, shumë e mirë që është adoptuar në vendet anglosaksone, Shtetet Bashkuara dhe vendet e tjera, dhe në Shqipëri nuk është aprovuar, ishte do kishte një rast të lartë. Kurse kjo gjë për shqiptarët, për mendimin tim, mundet të ketë ndonjë efekt reformativ, por efekti real është vetëm për ata të mëdhenj, se për qytetarët e thjeshtë unë nuk do shikoj ndonjë ndryshim, me thënë të vërtetë. Okej, hapësirë publicitare rikthehemi së shpejti në Ekopolitik në pjesën e fundit. Euro po pëson një rënje të pazakontë në tregun ton të këmbimit. Dobësimi i monedhës europiane vijon që prej fillimit të vitit, por javët e fundit ka qenë shumë i ndjeshëm. Euro shkëmbet aktualisht me 129.8 lekë, ndërsa 2 ditë më parë preku minimumin e 129 lekëve, niveli më i ulët që prej vitit 2009. Në arkun kohor të 3 javëve, euro ka humbur më shumë se 3 lekë në tregun ton valutor. Oferta e madhe vlerësohet jetë arsyeja kryesore e një dukurie të tillë, ndërsa kërkesa mbetet e dobët. Ekspertët vlerësojnë se janë disa burime që kanë shtuar sasinë e euros në qarkullim. Së pari janë burimet informale, duke përfshirë valutën që gjenerohet nga aktivitetet kriminale, por edhe nga korrupsioni dhe evazioni fiskal. Së dyti, janë shitjet e pasurive të patumtshme. Ekspertët vlerësojnë se janë shtuar shitjet e shtëpive në zonën e Bregdetit nga vendas, emigrantët, por edhe shtetas të huaj, dhe kjo ka rritur sasinë e keshit në qarkullim. Të gjitha këto transaksione janë në euro. Shtuar këtu edhe dërgesat e emigrantëve dhe të ardhurat nga turistët e huaj, edhe pse këta dy faktorë kanë qenë permanent në ekonomi. Tregu i këmbimit duket tërësisht i zhbalancuar në këto momente, ndërsa oferta është e lartë, kërkesa mbetet e ulët. Importuesit dhe tregtarët po tërheqin më pak euro nga tregu për të bler mallra, dhe kjo reflekton edhe një ngadalësim të qarkullimit tregtar në vend. Një tjetër faktor që duket se po jep rezultat është edhe efekti psikologjik tek një pjesë e qytetarëve, përballë faktit që euro po pëson çdo ditë rënje. Ka qytetarë që po nxitojnë të kthejnë kursimet që i kanë në euro me lek, duke shtuar kështu ofertën për valutë në treg, e cila në një rreth vicioz ndikon më pas në një ulje të mëtejshme të vlerës së monedhës europiane. Rikthehemi në Ekopolitik në këtë pjesë të fundit. Në fakt do të flasim për një dukuri që po ndodh në tregun ton valutor, një rënje ndjeshme e monedhës përbashkët europiane ka prekur gjatë ditës sotme nivelin e 129.8 lekëve, ndërkohë që vetëm 2 ditë më parë arriti edhe minimumin e 129 lekëve, që ishte niveli më i ulët që prej janarit të vitit 2009. Në insert evidentuam disa ndër faktorët, por çfarë do të ndodh me euron? Kur do të frenohet rënja e saj dhe cili mund të jetë minimumi që mund të arrijë. Ndërkaq regjia para se të pyetësojë Civicin, në let më vendos edhe ecurinë e euros, e kemi bërë në vite duke filluar që nga viti 2013, atëherë kur kishte edhe nivelin e 140.3 lekëve, fillon rënja në 140 mesatarje 2014, zbret në 139.7 lekë euro në mesatarën e 2015, 137.4 në vitin 2016, 134.5 në vitin 2017, ndërkohë që ditën e sotme zbret në 129.8 dhe ka ruajtur, le të themi që prej fillimit të këtij viti kuotën e 132 dhe së fundmi 129 lekë. Çfarë po ndodh zoti Civici? Jo, problemi është ose konjunkturor ose strukturor. Më lejoni ta shpjegoj vetëm në 2 minuta. Ka një rënje të euros tendenciale që nga viti 2013, ose e thonë ndryshe, një qëndrueshmëri më të madhe dhe forcim të lekut, sepse duhet parë edhe në sensin invers. Gjithë treguesit, përmirësimi treguesve buxhetor, kontrolli i inflacionit dhe edhe rritja ekonomike që ne përmendëm, reflektohen te fuqia e lekut. Nga ana tjetër, po të shikosh euron, reflektohen politikat e Bankës Qendrore Europiane dhe shëndeti i eurozonës. Pra, kur dy monedha ndeshen në treg me njëra tjetrën, nuk janë 2 copa letre që vendosen një kurs këmbimi, po janë mbrapa 2 ekonomi, 2 politika fiskale, po, 2 politika tregtare. Tani, po ta shikosh në këtë sens, rënjen e fundit të euros, nuk kanë ndodhur faktorët kësaj natyre strukturore. Dhe gjithë analizat çojnë besosh që
është me natyrë konjunkturore. Çfarë do thotë me natyrë konjunkturore? Që ashtu si çdo mall tjetër që vendos çmimin në treg midis raportit kërkesës dhe ofertës, njëjtin gjë bën dhe monedha. Pra, elementi i parë që të vjen mendje është që në tregun shqiptar ka euro me bëllëk. Nga vjen? Dhe natyrisht ka disa elementë që vjen. Vjen edhe nga remitancat, vjen edhe nga disa projekte të mëdha që janë në euro, vjen edhe nga burime informale që në momentet caktuara përpiqen të pastrojnë llogaritë e tyre, të bëjnë blerje, të kalojnë pasuritë patundshme dhe me radhë. Pra, vjen edhe nga dinamika e importeve ose eksporteve, sa e kërkon tregu euro në Shqipëri. Këto faktor sot dëshmojnë që sasia e eurove në muajt e fundit ka ardhur vazhdimisht në rritje. Kërkesa për euro është më e vogël dhe natyrisht euro zhvlerësohet dhe leku duket sikur forcohet. Ka një element psikologjik, zoti Civici. Mua më shkruajnë shumë njerëz që më pyesin, përveç se të afërm edhe qytetarë të thjeshtë, edhe komshin që thonë, kemi ca euro si ti mbajmë, dhe është pak e vështirë tani të japësh nga një këshill që një kategori, jo vetëm individësh, por dhe bizneset, e kanë keq interpretuar dhe keq kuptuar nismën e Bankës së Shqipërisë për sa i përket procesit deurizimit. Kjo është. Sepse mendojnë që procesi deurizimit po bëhet për ta neglizhuar, për ta minimizuar euron dhe për t'i dhënë vetëm fuqi leku. Kurse në fakt, po ta lexonit edhe dia në raportin e Moody's, ku Shqipëria vazhdon të mbatet njëjtin vlerësim për qëndrueshmërinë financiare të saj, vlerësohej fakti i politikës deurizimit, pra e një hapësire më të madhe të lekut, që jep hapësirë më të madhe politikës tonë monetare dhe rolit të Bankës Shqipërisë. Unë nuk mendoj që duhet keq interpretuar atë që thatë ju është e vërtet, shpeshherë ku direkt, ku me humor, ka njerëz që thonë, ju që flisni për euron, kam sa euron t'i heq, t'i bëj leko se kështu. Mua më ndodh, nuk e din që ose të ndodh ty. Po, më ka ndodhur edhe mua, dhe jam munduar aq sa t'i shpjegoj që deurizimi ka qëllim krejt tjetër, dhe për kundrazi, ne do konsiderojmë avantazh që kemi euron prezente. Po përtej deurizimit, në fakti që po bie euro, duket sikur nuk është edhe në vetvete vetëm frika për deuroizimin, janë një kompleks faktorësh. Unë mendoj që e para njërë në 3 muajorën e parë të çdo viti, kjo është një tendencë që leku duket sikur forcohet dhe euro dobësohet. Dhe ne jemi po në këtë tendencë. Duket më e thelluar këtë vit për faktin e tepëricës madhe të eurove, që duhet ta pranojmë që lidhet më shumë me sektorin informal, se sa me euron legale, po themi, dhe nga ana tjetër edhe një efekt psikologjik, një lloj hezitimi në këto momente për të ndërmarrë veprime me euron, me idenë që deurizimi është keq kuptuar si diçka që euro do t'i bjerë vlera. Personalisht, është shumë zor të bësh parashikime, por mendoj që nivelin 129 mund të jetë niveli i fundit. Dje dhe sot ka pasur një lloj stabilizimi. Rritje, po, 128, jo, pati rritin, 129.8, 0.8 dhe besoj që në ditët që në vazhdim nuk pritet një rritje madhe, po të paktën në nivelin 130-132 do rikthehet. Zoj Bushati, ka lidhje me vettingun? Me kë? Me vettingun, oferta e madhe. Në fakt, më ma bëni edhe pyetje të leshikusi tani. Ekspertët vlerësojnë një gjë që ka rritje të shitjeve, le të themi, në Bregdet, në... Tani, shpeshherë ne na pëlqejnë teoritë konspirative. Po jo, më se po them tjetër gjë fare, për ta mbaroj më sa filloj më fort. Po the teori konspirative direkte vërtetë. Nga 4 arsyet që kishit vënë aty, asnjë nuk vlen për mua. Është kjo që Banka e Shqipërisë mori një nisëm të duhur dhe të respektuar dhe mendimin tim shumë pozitive për të ulur efektet e euros në treg, sidomos aty bankar. Dhe me sa duket, lëvizja në përqindje është fiks sa ndërhyrje që ka bërë Banka e Shqipërisë. Nuk kemi pse shohim majtas dhe djathtas. Para 3 javësh e ka bërë një nisëm të tillë, kishte kohë që donte ta bënte, e bën edhe është efekti fiks kjo. Nuk është se euro ka ngritje me dollarin, dollari s'ka lëvizur fare, euro ka rënë dhe me dollarin, edhe dalja anglisë, edhe forcimi Federal Reserve pardia apo dje ishte. Rriti normën e interesit se është forcu dollarit. Dhe më dhe është e thjesht fare kjo. Mund shofi problem këtu, që është ajo smundja holandeze që ka fillu shumë pak ndoshta, kjo mund të preki eksportet shqiptare. Me thënë do dalin një çik më të shtrenjta. Gjithë të teorit pastaj ka hyrë treg në rrugë informale, ka hyrë euro informale, gjitha këto më duken kot. Se po të kishe për të ndodhë, do kishte ndodhë, u tha në verë, u blenë votat, u shit kanabis, si s'lëvizi fare.
Këto gjitha nuk janë. Ranë depozitat në atë muaj për. Shiko, unë e kuptoj që këto për filma janë më të bukura, u futën kaq monedha kështu e kaq. Nuk është çështje filma, është një pjesë ekspertëve. Lëvizja në përqindje, merr nesër në intervistë atë të bankës qendrore, do thotë jemi shumë krenarë që ka luajtur aq sa e parashikonim ne. Ajo lëvizjet që kanë marrë ata me rregull treshi janë për kaq fiks. Cili raport e Ishte kështu se do ishte informale, ja t'japun një test thjesht. Nuk do kishte ca burra të zgjuar, do fillonin të këmbenin euro, do bleshin dollarin, do çoshin dollarin jashtë. Ja, dollari s'ka lëviz fare. Është shumë e thjeshtë kjo. Është vetëm ndërhyrja e Bankës së Shqipërisë që të heqë efektet e euros në treg, të rrisi depozitat dhe kredinë. Po jo më se u bë para 3 javësh e Bankës së Shqipërisë. Merrni nesër guvernatorin ta shpjegon. Profesor Civici, ku është shprehur shumë qartë që ka një sër elementësh që ndikojnë në uljen e euros. Një ndër këto, profesori thotë që janë edhe parat ilegale. Remitancat s'kan lëviz fare, janë në rritje. Të lutem. Janë në rritje 4%. Zonat e fundit e BSH sot në bilanci pagesave. Remitancat kemi pasur, vazhdojmë të kemi ndër vite. Dhe shqyqyr që i kemi në një lloj forme. Kam vajt nga 14% 9% e GDP-s. Okej, ta gjejmë zonjën ka dy po. Që do të thotë, kjo ekonomia apo këto euro ilegale në Republikën e Shqipërisë janë tashmë evidente dhe reflektohen jo vetëm në ekonomi, po tashmë edhe në normat e këmbimit. Ky është faktori. Nga ana tjetër do të shohim elementin më negativ, ashtu siç tha dhe kolegu, janë pikërisht eksportet. Këto do të bëjnë që deri diku këtë prodhuesin ton vendas apo eksportuesin ton ta vënë në një situatë shumë më të vështirë se sa ajo e mëparshme. Faleminderit. Atëherë, problemi numër 1 për mendimin tim është që nuk ka një raport zyrtar nga ana e Bankës së Shqipërisë që të parashikojë efektet të publikuar. Vetë guvernatori ka thënë që nuk është objektivi i Bankës së Shqipërisë të luhas kursin e këmbimit, por thjesht që të deurojzoj përdorimin ose ta me ndikim tek banka. Uli përdorimin e euro. Kjo ul kërkesën. Të lutem. Në një raport të përgjithshme, euro përdoret në 30% të transaksioneve në botë. Pra, vetëm ky ndikimi i Bankës së Shqipërisë nuk duhet të sillte këtë gjë të madhe. Por, nga krau tjetër, ndodh një gjë që për mendimin tim është shqetësues. Po të shikosh strukturën e eksporteve të Shqipërisë, është shumë e luajtshme ndaj çmimeve. Pra, nëse ti ke Francën, Italinë që shpeshherë eksportojnë sepse kanë produkte cilësore, ose dhe Gjermania, dhe edhe nëse luhatet pak çmimi ato eksportet të rezistojnë, ne kemi çfarë fasonin, mineralet dhe elementet të tjera. Dhe eksportohen për arsyen e thjeshtë që kushtojnë më lirë në Shqipëri të prodhosh. Me këtë ndryshim të kursit të këmbimit, unë besoj se do kemi probleme serioze me eksportet tona dhe si pasojë mbi punësimet. Sepse sidomos fasoni e ndjen më njëherë. 29 milion euro ishte shpresoj që Banka e Shqipërisë apel të dalë një orë më parë, të thotë qartazi çfarë synon edhe për sa i përket kursit të këmbimit, sidomos për sa i përket kursit të këmbimit, sepse për mendimin tim aksioni i deurojizimit nuk e kam kuptuar shumë, do më falni, sepse ti duhet të deurojzosh një ekonomi në momentin kur besimi në monedën tënde është e ulët, por inflacioni në Shqipëri është i ulët, nuk është i lartë. Pra, shqiptarët e përdorin lekun dhe nuk ka një mbi prodhim. Nëse përket politikës monetare, Banka e Shqipërisë e ka provuar, edhe në lek funksionon, politika monetare ka efekte. Të nga data e ka efekte, nuk është se i ka shumë. Nuk është vetëm politika monetare, dhe jo e Ministrisë Financave që ka, për ta mbyllur, të lutem, për ta mbyllur. Bet thjesht për njerëzit, lutem Mateo. Unë besoj se Banka e Shqipërisë duhet të jetë më e qartë, të dali sa më shumë dhe të komunikojë sa më shumë me publikun, sepse komunikimi i rrallë rrezikon të krijojë dëme të padëshiruara ekonomisë. Jo, mëse ka dhe efekte pozitive, se rritet fuqia blerëse, se vinë më lirë mallrat nga varet kush e merr fitimin. Dy efekte pozitive që janë evidente. Edhe negative, lutem se është pjesa e eksportuesve të cilët eksportuese. Dy efektet më të mëdha pozitive në këtë momentin janë. Bëjnë më të lira ulja e kostos importeve, dhe Shqipëria ka 3-1 dhe 4-1 raportin import-eksport, pra shumë dakord për eksportuesit, po importuesit fitojnë shumë. E dyta do importojmë më shumë. Kjo është dhe ne kemi një sasi shumë. Nxiten importet apo eksportet është diskutimi. Po shikoni importet. Ta marrojmë argumentin edhe ke raporti vlerësimi FMN-s, po dhe të tjera vazhdimisht ringrihet çështja e kredive të këqija, kredive me probleme. Ne kemi një përqindje shumë të lartë të kreditorëve shqiptarë që kanë marrë kredi në euro dhe të ardhurat kryesore i kanë në lek.
çdo forcimi i lekut ose rënje vlerës e bën më të mundshme shlyerjen e tyre dhe më korrekte. Dhe ky është një nga efektet. Po megjithatë për të ardhur ke fjalia, qëllimi i Bankës së Shqipërisë nuk është fare ndikimi në kursin e këmbimit. Po le ta sqaroj, unë dakord jam me ju. Po e ka sqaruar, më tani duhet kuptuar ajo. Kuptojmë nga tregu. Kur thuhet deurizim, është në një farë mënyrë dekurajim i përdorimit kaq masiv sa e përdorim në euron, duke e zëvendësuar aty ku është e mundur me lekun për t'i dhënë hapësirë më të madhe politikës monetare. Dhe ato 3-4 masa, probleme në Hungari edhe në ato 3-4 masa që ka marrë Banka e Shqipërisë, që lidhen direkt me efektin e deurizimit, kanë të bëjnë me dhënien e kredive, kanë të bëjnë me provizionet, kanë të bëjnë me disa elementë që ja bëjnë pak më të shtrenjtë bankave tregtare operimin me euro, dhe njëkohësisht për të vendosur një rregull që shumë pagesa bën. Shqipëria e ka nivelin e eurizimit gati 50%. Tërësisht dakord me ju. Problemi është që kjo ka krijuar një efekt psikologjik. Po pse vetëm ai efekt është ai që zbret i Ky duhet mbaroj një kohë të shpejtë, më ndryshe krijohet jam shumë dakord me juve që do sqaruar, po nuk është ky qëllimi, sepse kur dele e sqaron shumë, do thotë që ke pasur një qëllim për ndryshuar kursin e Jo, është thjesht ai quhet kujdes prudencial. Për të rregulluar raportin midis lekut dhe euros dhe efektet psikologjike kanë periudha 2 mujore, 3 mujore që pastaj shuhen. Jam shumë dakord që të paktën ne ekonomistët financiarët mund ta shpjegojmë më qartë se çfarë për mos kriju panik kot. Çfarë apeli do bëje për qytetarët duke qenë se jam në minutat e fundit? Shqipëria ka një kurs këmbimi të lirë, ku nuk ndryrën as Banka e Shqipërisë, as Ministria e Financave dhe e vendos tregu, pra nuk ka faktor artificial që t'i bëjnë të trëmben për sa i përket uljes e euros apo uljes pra të mos vend të këmbejnë me vrap. Kjo është ideja. Kjo është ideja, më drejt për drejt. Këshilla është askush që nuk është kambist ose që nuk merret si thosh me tregti monedash. Të mos bëj veprime në këtë moment. Veprime sepse sigurt që do humbi. Zoti Bushati, përfiton dhe qeveria nga kjo rënje e euros në shërbimin e borxhit jashtëm. Ka efekte dhe pozitive dhe negative dhe tham, unë mendoj që efektet kryesore dhe kjo ka një ndikim, sepse lëvizja e kursit nuk është shkak, është pasojë. Rritja ekonomike, niveli kreditimit, forcimi i ekonomisë, rritja e eksporteve bën që të forcohet leku dhe kjo ndodh. Nuk duhet të jemi kaq dyshusme. Gjithmonë në botës kur forcohet një ekonomi, forcohet dhe monedha dhe kjo ka ndodhur. Tash pse të shohim vërdallet, ndjekim gjurmët ku ja ku është ujë ku mirë, domethënë. Ekonomia është përmirësuar, por përmirësohet dhe monedha. S'ka ndonjë çudish kaq të madhe. Mund të kemi dhe teori konspirative pastaj, po nuk shkojnë më. Kështu do rritet inflacioni. Në fund fare, unë nuk do kisha një apel për qytetarët, do kisha një apel për qeverinë, duhet patjetër të luftojnë korrupsionin dhe ekonominë ilegale. Është emergjente. Mateo. Duhet ta mbyll. Një mendim të fundit për kursin dhe pastaj një apel nëse ka. Jo, apel. Një koment themi kështu për kursin e kursin sepse ka realisht shqetësim nga njerëzit. Për ta nënvizuar, domethënë pikërisht Banka e Shqipërisë duhet pikërisht për të shmangur efektin psikologjik, sepse efekti psikologjik nëse zgjatet në kohë ka pasojë mbi ekonominë. Absolutisht duhet që Banka e Shqipërisë të jetë sa më e hapur dhe të sqarojë sa më shumë që nuk ka objektiva të ndryshimit të kursit të këmbimit. Dhe sepse tregu akoma nuk e ka kuptuar. Dhe duhet që ta kuptoj sa më shpejt sepse për eksportet tona kjo është vitale. Dhe nëse kjo nuk në përqindje nuk është aq e madhe sa më bë problem. Nuk është sa ka ndodhur, mund penalizohen eksportet për këtë periudhë. Nëse një biznes ka një fitim 10-15% me një zhvlerësim 7-8%, po do marrim më lirë makineritë. Po nuk është kaq kollaj pra. Makineri do jenë më të lira, pra makineritë i blen në Gjermani. Njëri ka bler makineritë, ai si blen makineri. Konsumi i vërditshëm makineria. Çështja është po varet nga rast pas rasti. Për mendimin tim duhet sqaruar një orë më parë kjo gjë, se rrezikon të ketë dëme nëse nuk sqarohet. Faleminderit. Faleminderit të dashur miq që na ndoqët mbrëmjen e sotme në këtë debat në Ekopolitik për sa i përket gjendjes së ekonomisë, mesazheve të dhëna nga Fondi Monetar Ndërkombëtar në mbyllje të misionit të FMN-s që qëndroi rreth 2 javë në Tiranën zyrtare, por edhe zhvillimet e fundit që kanë ndodhur në ekonominë shqiptare. Sfundmi raporti i publikuar indeksi besimit nga dhoma amerikane e tregtisë që padyshim ngjall debatin lidhur me klimën e biznesit vendas, por edhe investitorëve në Shqipëri dhe padyshim edhe ajo që po ndodh në
tregun e këmbimit valutor, ku gjatë javëve të fundit ka pasur një rënje të fortë monedhës europiane, duke qenë se euro përdoret masivisht në Shqipëri, gati 50% e popullsisë e përdorin në ekonomi, ngre dyshime se çfarë do ndodh me euron, në rast se do të frenohet rënja e saj, paktën gjatë ditës sotme u konfirmua kjo nga kursi i këmbimit i Bankës së Shqipërisë, por mbetet sërish të hapur fakti nëse do të ketë një minimum të ri. Do t'ju falenderoj të ftuarit e mi mbrëmjen e sotme, zotin Civici, Bushati, zonjën Kadiu dhe Mateo Spahun. Ju rikujtoj ritransmetimin e Ekopolitik nesër në Channel 1 në orën 13, po ditën e nesërme në orën 14 në televizionin Ora News. Natën e mirë.